mbrëmë ndërruar të në shikues ju flasë nga studio e emisionit Opinion. Ashtu si që kemi lajmruar, qënë dit në djeshme dhe gjatë ditë sot me emisionit sotëm do të fokusohet tek ngjarjet dramatike të 24 orëve më parës diçka më tepër në Kumanov, në Maqedoni. Në fakt ngjarje që kanë tronditur opinionin publik, jo vetëm në Maqedoni, në Shqipëri, në Kosovë, por edhe rreth rrotull ka pasur një reagim të Bashkimit Evropian të atij që quhet Komuniteti Ndërkombëtar, por insistoj edhe një herë, ngjarja është dramatike për shumë arsye mbas shpinës time. Ju po shihni disa foto, të cilat na janë dërguar nga persona që ndodhen brenda në Kumanov. Janë foto dërguar në mënyrë ekskluzive që rrëfejnë se cila ka qenë gjendja në orët e para të mëngjesit të shtëpive në lagjen e trimave në Kumanov. Pra shihni, këto janë foto të shtëpive të cilat janë ndaj të cilat ose në të cilat është luftuar. Janë të gjitha këto imazhe që po ndiqni, regjia teci akoma më shumë. Pra ka një shkatrim të lagjes, ka 22 persona deri tani zyrtarisht që kanë humbur jetën, 8 oficer, shihet pellgu i gjakut në një nga shtëpitë në brendësitë Kumanovës, ka 22 persona që kanë humbur jetën, 8 punonjës të policisë, 14 civil, fati dhe emrat e cilëve nuk dihen. Nëse lista e policëve është publikuar, ndër 14 personat ka shumë amëndje, ka disa lista të cilat nuk qojnë deri në fund, bëhet fjalë për persona që kanë tentuar të kundështojnë me armë policinë e Maqedonisë, apo bëhet fjalë për qytetarë të cilët kanë humbur jetën nga shkëmbimi i zjarrit. Sërish po shihni një makinë e cila është ndruar në një grumbull hekurash në oborrin e njërës prej shpive në Kumanov. Të gjitha këto foto kanë ardhur në adresën tonë në Facebook, një ngjarje e cila ka tërhequr vëmendjen maksimale të gjithë edicioneve të lajmeve të kanaleve në Shqipëri, padyshim Maqedoni dhe në Kosovë. Unë kam ftuar për këtë temë 8 persona, 6 kanë mbritur, 2 tjerë janë duke arritur nga momentin në moment, sepse janë nisur në momentin e fundit për të dhënë një dëshmi të asaj që ka ndodhur. Të lutem nxirr pak Facebook-un e Opinionit. Pak më parë kam postuar dhe unë personalisht një po e quaj letër publike për Gordana Jankulovskën, ministren e Brendshme të Maqedonisë, duke ngritur disa pikpyetje. E para, si shpjegohet, janë fakt pikpyetje që do të diskutojmë dhe në emisionin e sotëm, është kjo letër publike, e publikuar në Opinion TV Klan dhe në adresën time personale Facebook, si shpjegohet, dhe është një disa nga pikpyetje, si shpjegohet që forcat e sigurisë maqedonse, duke ditur që një grup që konsideroi terroriste kërkonte destabilizimin e situatës në Maqedoni, goditet në një lagje të banuar me rreth 40.000, 20.000 shqiptarë dhe 20.000 rreth rrotull. Pra, si mundet që forcat policore godasin orën 5 të mëngjesit pa evakuar popullsinë civile? Si shpjegohet që Ministria e Brendshme e Maqedonisë deklaron që ne nuk ishim të informuar që kishin materiale, armë të tilla të kalibrit rënd? Çfarë do ndodhte nëse personat që ishin brenda lagjes mund të kishin eksploziv dhe mund të hiqnin lagjen erë? Çfarë mund ndodhte nëse këta persona do të merrnin peng popullsinë civile dhe do t'i bënin presion policisë speciale maqedonase? Si shpjegohet që gjithë ky arsenal armësh, personash, numri i cilëve është i pakuptueshëm, 40 thoshte kryeministri, numra të tjerë ministrja e brendshme kanë mbritur në Maqedoni pa treguar nga kanë hyrë, si kanë futur armët, si kanë arritur deri aty dhe pse nuk u ndaluan përpara se të hynin në qytet, por brend në brendësitë qytetit? Si shpjegohet që asnjë nga përfaqësuesit Kypra, kjo është letra, si shpjegohet që asnjë nga përfaqësuesit politik shqiptar nuk ka folur, nuk ka pasur deklaratat me njëshme, ka pasur kryesisht postime në portale, por nuk ka pasur reagimet me njëshme? Si shpjegohet që qeveria shqiptare reagoj me kaq vonesë së bashku me atë të Kosovës? Pra, çfarë po ndodhë realisht në Kumanov? Nuk është thjesht historia Kumanovës, është një histori që nisë diçka më herët, që nisë që në momentet kur në Maqedoni ka filluar një destabilitet që vjen pas përgjimeve telefonike, që akuzojnë shumë raste ministrin, kryeministrin Gruevski dhe përfaqësuesit e qeverisë tij për afera në të cilët shpeshherë shqiptarët dalin viktima, por edhe në një rast tjetër, siç është ai i përgjimit të Jankulovskës me shefin e shërbimeve sekrete, ku shqiptarët quhen fis i egër apo indigjen të Amerikës. Pra, për këtë çështje thash, un kam ftuar 8 persona, por le të nisim me kronikën e parë, çfarë ka ndodhur në Kumanov. Kronika numër 3, lutem, materiali i parë. Luftimet në Kumanov, një qytet në veri të Maqedonisë, i popullur kryesisht nga shqiptarët, nisën mëngjesin e të shtunës herët për të përfunduar pas plot 48 orësh terr informativ. Vendi i luftimeve midis policisë, ushtrisë maqedonase dhe personave të vetë deklaruar si luftëtar të ushtrisë çlirimtare kombëtare ishte lagja e Trimave, një seksion kodrinor banesash i futur thellë në brendësitë të zonës së banuar. Ato që kanë zgjuar qytetin kanë qenë gjëmimet e mitralierëve dhe helikopterët policorë që rreth qarkullonin mbi çatitë e zonës ku luftohej.
Ndërkohë që njoftimet e para bënin me dije për lëndime në radhët e policisë, si edhe për bllokime në akset kryesore të trafikut që lidhin Maqedoninë me vendet fqinj, me kalimin e orëve nisën të vinin edhe raportimet e para për të lënduar në radhët e popullsisë lokale, midis tyre edhe fëmijë. Nga pala maqedonase nuk u lejua qarkullimi në qytet, si dhe u ndalua edhe futja e gazetarëve në terrenin e luftës. Me kalimin e orëve vjen edhe një komunikat nga ushtria çlirimtare kombëtare, e cila pranon se gjendet e rrethuar dhe po lufton me policinë dhe ushtrinë maqedonase, ndërkohë që paniku ka pushtuar popullatën, të cilët lënë banesat për t'u evakuuar në vende më të sigurta. Disa madje zgjedhin të kalojnë me autobus në Preshevën fqinje. Ndërkohë që shkatrimet në banesa kanë qenë të konsiderueshme. Luftimet sipas Ministrisë së Brendshme maqedonase kanë përfunduar në orët e vona të mbrëmjes, ku nga grupi armatosur 4 prej tyre kanë mbetur të vrarë, ndërkohë që 20 prej tyre janë arrestuar në bazë të negociatave të kryera. Sipas informatave që vijnë nga terreni, grupi i UÇK-s, i cili u gjend në luftime në Kumanov, ishte i njëjti i cili sulmoi më 22 prill postën policore në fshatin Goshins të Likovës, aksion nga i cili nuk pati të lënduar. Ndërkohë që ky grup e deklaroi veten si pjesëtar të ushtrisë çlirimtare kombëtare dhe se po përgatiteshin për sulme të reja ndaj policisë dhe ushtrisë maqedonase me qëllim vënien në vend të dinjitetit të shqiptarëve në Maqedoni, të shkelur pas mos respektimit të marrëveshjes së Ohrit. Por çfarë ka ndodhur në Kumanov? Kush ishte ky grup i armatosur? Sa ishte realisht pjesëtar të ushtrisë çlirimtare kombëtare? Dhe sa mund të ishte një grup instrumentalizuar. Deri tani kemi disa pamje filmike, kemi një mungesë informacioni të plot, gjithsesi do tentojmë të shpjegojmë aq sa mund të shpjegojmë këtë moment nga ajo që ka ndodhur në Kumanov dhe nga ajo që pritet të ndodhë në Maqedoni. Ka një seri pikpyetjesh që lidhen Maqedoninë, ka një çuditërisht një heshtje dhe një lloj shurdhësie që vjen nga faktori politik shqiptar për një ngjarje e cila, nëse do të ishte një akt terrorist, duhet dënuar rënd, por që ndërhyrja e policisë në brendësitë të një lagje të banuar përbën një akt pa precedent. Do doja t'i kujtoj autoritetet maqedonse se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë refuzuar të godasin Osama bin Ladenin në momente të caktuara kur kanë pasur informacione për të, sepse ka qenë në zona të banuara në brendësitë të Afganistanit duke pasur frikë humbjen e jetës personave civil të pafajshëm. Ndërkohë të godasësh në lagje me 20.000 banorë dhe 20.000 tjerë rreth rrotull për të goditur një numër të panjohur, si thot ministri i brendshme, terroristësh ose personash që tentonin destabilizonin rendin kushtetues të Maqedonisë, gjithsesi është mjaft problematike. Por sikur se thash, për këtë çështje un kam ftuar 8 persona, një miksim midis të ardhurave nga Maqedonia, nga Kosova dhe nga Shqipëria, po e nis me zotin Xhelil Bajrami, ish ministër në qeverinë e Maqedonisë. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zot Bajrami. Mirëmbrëma. Po bëj prezantimin e plotë të ftuarve, po sa i po nis më njëherë me ju me zotin Arsim Sinani, drejtori qendrës për marrëdhëniet ndërkombëtare dhe ballkanike në Maqedoni. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zot Sinani. Me zotin Naser Selmani, drejtori i shoqatës gazetarëve në Maqedoni, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zot Selmani. Ndërkohë, ka mbritur nga klan Kosova Kushtrim Sadiku, i cili ka mbuluar gjatë gjithë këtyre ditëve zhvillimet në Kumanov. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zot Sadiku. Kemi të ftuar në studio sot kryetarin e organizatës veteranëve të luftës së ushtrisë çlirimtare kombëtare të Maqedonisë, zotin Besnik Hoda. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zot Hoda. Janë tre përfaqësues që njohin zhvillimet dhe i kanë ndjekur ato vëmendje nga Shqipëria, duke nisur me zotin Artur Zhej. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zot Zhej. Me zotin Mentor Nazarko, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zot Nazarko. Me zotin Andi Bushati, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zot Bushati. Kishte një reagim, mos gaboj unë sot, edhe zoti Blushi për ngjarjet në Maqedoni apo jo, i cili kishte po ashtu një analist asaj që ka ndodhur. Gjithsesi i thash, që nga ky moment, nxirr edhe një herë Facebookun, lutem. Kam hedhur dy pyetje të tjera, janë dy pyetje njëra mbas tjetrës, Facebookun dhe një herë me dy pyetje që shtrova. Rikthen, këto janë pamje të shpive në Kumanov, të dërguara vetëm pak minuta më parë nga qytetarët Kumanovës në adresën time në Facebook. Pra këto janë. Jo, ecë më poshtë, kemi dy, jo, ecë kam postuar dy postime tjera. Kam dy tema tjera të postuara, në të cilat, bëj refresh, lutem. Ka dy pyetje tjera për të gjithë ata që janë duke na ndjekur. Dy pyetje tjera. Si e komentoni qëndrimin e qeverisë Tiranës për ngjarjet e Kumanovës? Si e komentoni qëndrimin e qeverisë Tiranës për ngjarjet e Kumanovës? Si dhe një tjetër, si e komentoni qëndrimin e partive politike në Maqedoni për ngjarjet e Kumanovës? Si i komentoni qëndrimin e partive politike në Maqedoni për ngjarjet e Kumanovës? O në njërën, o në tjetrën, mund dërgoni opinionet tuaja. Pra, për atë që ka ndodhur. Do rikthehem dhe njërë, tek ngjarjet kemi një listë të gjatë materialeve filmike, atës rëfimin
rrëfimet, pra materiale filmike që vinë nga Kumanova, por ndoshta do ishte më mirë të fillonim direkt me Zotin Selmani. Zotin Selmani, a keni ndjekur situatën nga afër? Po tjetër. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Ka një kaos të gjithë njerëzit politik të rëndësishëm me cilët unë kam telefonuar dhe në Maqedoninë dhe Shqipëri, ata të Maqedonisë dhe nuk flasin fakt se kanë frikë nga përgjimet. Po, dhe në Shqipëri, po. Mendoj se ka ndodhur një skenar i përgjakshëm drejtuar. Çdo më thon skenar, kush e drejton skenarin, kush janë protagonistët e skenarit? Skenari është i qeverisë, në këtë qeveri që drejtohet nga kryeministri Gruevski, dhe fatkeqësisht bashkë. Çfarë ka ndodhur në lëm skenar? Çfarë ka ndodhur si ngjarje? Faktikisht, askush nuk e din se çfarë ka ndodhur ditën atë ditë prej orës 5 deri në mbrëmje, sepse të gjitha hyrjet dhe daljet e lagjes kanë qenë të blokuara. Fillojmë me kronologjinë e ngjarjeve. Si në orën 5 të mëngjesit janë dëgjuar krisma. Janë dëgjuar krisma dhe po. Gjatë tërë kohës policia maqedonëse nuk ka dhënë asnjë informacion se çfarë po ndodh. Ka pasur urdhër gjithë institucioneve maqedonëse që mos japin asnjë informacion për atë që ndodh mbrëmje. Çfarë ka ndodhur si kronologji? Mund të ma rendisni ngjarjen si ka ndodhur? Gjëja e parë që një gazetar ndërton është kronologjia e ngjarjes. Po. Gjëja e parë që ka ndodhur ka nisur krismat. Ka nisur krismat. Ka nisur krismat në orën 5 të mëngjesit duke gdhirë dita e të mëngjesit. Diel, po. Gjatë gjithë ditës ka pasur të shtëna me armë automatike. Një minutë, cili ka qenë pretendimi i policisë maqedonase? Pretendimi ka qenë fshije i mbrëmësit Kumanovës. Se bëhet fjalë për një aksion kundër një grupi terroristi ardhur nga Kosova. Një grupi terrorist të ardhur nga Kosova. Policia i ka identifikuar dhe i ka rrethuar. Ka qelluar e para policia apo grupi i ardhur nga Kosova? Ka qelluar policia. Sepse policia ka marrë informacion që dikush... Ideja atyre kinse simbas policisë, ideja atyre ka qenë që stacionon në këtë pjesë të lagjes dhe pastaj të sulmojnë institucionet tjera. Pa ka pasur lajmërim për popullatën civile që të largohej? Asnjë informacion. Po policia ku si e ka ditur ku ishin stacionuar ky grup? Ato thonë se prej burimeve atyre të zbulimit. Si pas informatave, prej sa persona është bëjë këj grup dhe ndodhej në një, në dy shpia, apo i shpërndarë në gjithë zonën? Ata flasin gjithë një për një grup prej 20 personës. Maqedonasit. Po qytetarët shqiptarë që pyeten Kumanov? Është e qudishme... Kush ka informacionet në qojtë dhe në Facebook? Edhe në timin personal të lutëm se nuk i kontrolloj dhe të gjithë. Qudishme është se qytetarët që jetojnë në këtë lagje të Kumanovës janë thjesht ata, asnjëri prej atyre që unë kam biseduar, nuk pranojnë se kanë parë njerëz të uniformuar. Po kush qëllonte policinë maqedonase? Se dikush është kundër përgjigjur. Po vetë fakti që aty është, faktikisht ka qenë ajo lagje në një shtetë rrethim, ju nuk mund të dini se çfarë realisht ka ndodhur mbrenda. Lendi ajo ngjarje. Po, zoti Sedik, po. Çfarë ka ndodhur konkretisht? A bën dot njerëj një kronologji të ngjarjes? Në 5 të mëngjesit policia maqedonase ka filluar të qelloj. Kë qëllonte dhe kush i kundërpërgjigje qeverisë maqedonase? Ka qenë problematike të merret vesh se kë qëllonte, për arsye se lagja e trimave, siç quhet ajo në Kumanov, është një lagje e madhe diku rreth 80. Keni burime politike që ju kanë informuar po? Po burimet politike nuk kanë informuar për arsye se ata nuk e kanë. Lëre publike, edhe me jo, e qartë, po ju kuptoj. Në ato 18.000 banor në asë lagje të madhe, nuk ka patur qarkullim, nuk ka patur mundësi asë fare të futesh brënda. Për arsye se policia e Maqedonisë ka blokuar gjithë atë pjesë. Është rrethuar një lagje e Kumanovës, që është shumë e madhe. E cila është rrethuar, se policia s'mund të mbrimë mia trupa të rrethojë një lagje para nësyet askujt. Unë po besoj që rreth 1.000 trupa ndoshta edhe më shumë ka patur atë. Po vetëm për të transportuar 1.000 trupa i bjetë 4.000 trupa, për transportuar 4.000 trupa i bjetë jenë 100 autobus. Pra bjenë sy, kjo nuk është ka gjithë. Si kam bridur një polici një qytet parën sy fare? Êshtë e qudiqme. Kush policia... Kjo të regon për një skenar... Policia në orën 5 të mëngjesit. 1.100 autobus, 4.000 trupa, është lëvizje ushtrie. Trupa e, me siguri se pjesa kryesore e forcave ka qenë stacionuar në qytetin e Kumanovës. Po. Pastaj ka qenë çështje e kohës kur është dhënë urdhri që ata të vijnë në lëvizje. Ka qenë stacionuar në Kumanov dhe ka shkuar stacionimin e policisë e kanë vrejtur, por problemi është që askush nuk ka parë kundërshtuar policinë atë. Kush e ka kundërshtuar policinë? Ka qenë problematike të kuptohet dhe të merret vesh. Dhe informacionet janë të Ministrisë Punëve të Brendshme. Ideja është që asnjë nga banorët, asnjë Klan Kosova kanë një investigim të brendshëm çfarë ka ndodhur nga Kosova drejt Maqedonisë? Ka pasur zhvendosje të përfaqësuesve të UÇK-s, ushtrisë lindare kombëtare, ka pasur persona problematik që kanë kërkuar destabilizojnë situatën në Maqedoni? Ka pasur qarkullim zërash asnjë. Se në qofë se ne jemi 8 veta dhe askush nuk di që ka ndodhur, kjo është katastrofë.
Katastrofë që nuk japin informacion, 22 të vrarë dhe askush s'di çka ka ndodhur, kjo është e tmerrshme. Po, më lejo të flasim lidhur me këtë Maqedoni. Zakonisht duhet të themi se që nga viti 2006 e këndej kur në skenë u paraqit Gruevski, ne kemi vazhdimisht do të thot operacione dhe ofenziva apo sulme të tipit të paparalajmëruar. Maqedonia direkt, Kumanova, mos më shpërndaj me Maqedoninë. Çfarë ka ndodhur Kumanov? Ma shpjegon dot njëri? Kam një publik në Shqipëri. Maqedonin do të janë më të informuar, që nuk din asgjë çfarë ndodhur. Mund të ma shpjegoj dikush çfarë ka ndodhur? Policia Maqedonase, shikoj, ne nuk kemi informacion. Ne kemi informacionin e policisë Maqedonase. Ajo pretendon se një grup i armatosur, siç ato i quajnë, terrorist, të ardhur nga Kosova, janë stacionuar në këtë lagje të Kumanovës me qëllim. Në një shtëpi, në disa zona. Në disa, ata thonë, në lagjen e. Atë që ne raportonin më është në disa zona. Në disa zona të kësaj lagje. Në disa zona të kësaj lagje. Prej sa personash mund të ketë qenë grupi? 40 persona. Flitet për 40 persona të armatosur me Kalashnikov dhe me mortaja dorës. Po, raketa hellës. Ideja e tyre si par policisë Maqedonase. Nga vini këta 40 persona, si pas policisë Maqedonase? Pjesa dërmuese nga Kosova dhe disa nga vetë banorët. Bëj fjalë dhe për një shqiptar të Shqipërisë. Ashtu. Kështu është raportuar nga zëdhënësi Ministrisë Mundet Brendshme. Ka emër identitet të këtyre 40 personave? Nuk ka patur qarkullime për jo dhe të emrit zyrtare. Janë publiku, mund të t'i shifni në portale, janë publiku me... Nga portale po, flasë zyrtarisht nga Ministria Brendshme. Janë publiku me emrat, dhe të thotë edhe publikisht, i keni dikun dy njerëzve të cilët janë arrestu, mund po, shifën të... Që janë arrestu. Po që janë arrestu. Po midis 22 viktimave, 8 janë polic, 14 janë përfaqësues të grupit që lufton apo dhe qytetar. E tani këtu te kjo çështje është pak problematike për shkak se po, Kumanova, sa i përket 14 personave që janë shqiptar, deri tash nuk kemi ndonjë informacion kush janë këto dhe a janë pjesëtar apo janë qytetar civil. Dhe nëse analizojmë nga e kaluara posaçërisht nëse e marrim nga rastet që kanë ndodhur Maqedoni, policia e Maqedonisë ka shkuar me tak ditë pas dite duke ul tensionin dhe gjendjen dhe duke i nxjerr emrat e personave midis shqiptarëve të Kumanovës, raportohet në një qytetar i vdekur? Dërim, tash unë nuk kam ndonjë informacion. Po. Nazarko, ke ndonjë informacion më shumë çfarë ka ndodhur? Po. Po, atë po thoja që në një emision foli një këshilltar i komunës Kumanovës, duke zënuar, nuk e di si kishte mbiemrin, i cili tha që nuk kemi asnjë dhënë për civil nga Kumanova të vrarë. Kjo është gjë që por kemi një njoftim zortar për 22 të vrarë, 8 prej cilëve policë, po pra, që i bje që 14 tjerët jenë personë... Këtu e kemi një zhvillim tjetër për arsye se spitalin po, e Kumanovës nuk kam pranuar të lënduar. Kjo është idea. Ata i kam bartur drejt për së drejtin në spitalin Shkup. Kjo që ata të Kumanovës... Ama, qytetar dhe Kumanovës, po të kishe të vrarë më gjithë të është e bërë publike, se nuk është... Nuk kanë dërguar për arsye se aty ka patur persona shumë lakose. Po, po flasë të vrarë. Aje më hoj edhe për punën asaj vajzës vogël... Një vajzë 8 vjeqare, u të më hoj, pra, ta nuk ka thë të tjilë. Pra ka 22 të vrarë, 8 policë, 14 persona pa identitet që nuk dije nëse janë qytetar apo jo. Tani, se pyetjen e kam shumë drejt për drejt për ju, zoti Hoda. Ju jeni kryetari shoqatës i organizatës veteranëve të luftës të ushtrisë lindtare kombëtare të Maqedonisë. Personat që kanë sulmuar, janë pjesëtarë shoqatës tuaj, janë ish ushtarë të UÇK-s? Absolutisht ka një terë informativ rreth emrave konkret, për shkak se spekulohet shumë shpesh me emra figurativ, po? Thot me emra që përmenden realisht. Kjo është absoluteti real i një dyshimi maksimal për një rast të montuar. Po. Përmendja emrave të figurave të rëndësishme gjatë luftës 2001-shës, që është Sami Ukshini, komandant Sokoli, e Mirsat Ndrejca, e disa emra që qarkullojnë në opinion dhe përmendën nga policia, dhe disa emra x tjerë, dhe të lejon shumë për dëshiruar për shkak se ata njërës, zakonisht e ka njohur edhe terenin, dhe do jetë absurditet për njërës profesionist të tipit tilë, të hynë në një lagje të tilë, pa dalje, dhe dim që aty flitet për një lagje cila kalon edhe autostradën. Dje që autostrada është e pjesa ndarëse, realisht koridori 8, është pjesa ndarëse mes zonave shqiptare, rajoneve shqiptare dhe rajoneve... Çfarë ka ndodhur si pas jush në Kumanov? Shifre, dyshimet tona krasuar nga lufta 2001 dhe tani është ky, qarkullimi helikopterit aq ullur. Kjo është, urdhëro, autoblin në një lagje të brëndshme të Kumanovës. Absolutisht. Pamje, po. Do me thënë, janë disa pikpyqje që duhet ngrejmë. Policët e vrarë që janë, nuk janë nga rajoni Kumanovës, do thëtë që këtu ka pas fshetësi reale se policët janë... Po, që ka ndodhur njërë, pasaj policët janë vrarë? Që ka ndodhur? Dijeri, kush ka qëlluar ndaj policisë?
nuk ka pas absolutisht informacionet që rrjedhin nga vendngjarja, nga njerëzit përfaqësuesit ton. Të po këta njerëz që kanë shtëpitë e shkatruara, kanë pasur njerëz brenda shtëpive të tyre? Sot ka pasur dëshmitar që thonë se kur kanë dëgjuar krismat, janë çuar dhe kanë shku në përpodrume. Dhe tërkohën ka qenë në përpodrume, s'kam para s'kën tjetër. Kur kanë filluar shtëpi të digjen, atëherë kanë dalë se do të ishin ndjekur brenda. Kanë dalë në rrugë, i ka evakuar policia? I kanë arrestuar një. Policia shumicën i ka evakuar. I ka evakuar, basi kanë dalë. Ata që kanë dashur dalë, se për arsye se një numër i madhe i tyre kanë betur brenda. Zyrtari po. Informacionet tona nga tereni, që sot duke ardhur kënde një grup jon, ka qenë atje në investigim lëlagjën e trimave, rria që nuk ka, në basi informacionet të pjestarve të këthyër, mbrëm, realisht janë këthyër qytetarët, janë lëshuar që të këthehen një pjesë qytetarve të lagjës, me të rikën e policisë, po, të këthehen brënda, hausin që e keni parë ju, informacionet që keni marë ne, shkatrimet nuk kanë ndodhur nga zona, duke u nisur nga ajo që lagja është shumë e ngjeshur si lagje, të shkatrimet shumë e populluar, po. Shkatrimet të përmasave të tilla nuk mund të jenë në zona të ngushta të formatit të tillë me goditje të tilla të municionit. Kush ka qelluar policinë maqedonase? Ma thoni dot? Nuk ka absolutisht informacione. Dihet që policia ka qenë ajo e para që ka qelluar. Policia e para ka sulmuar. Të gjitha policia pretendon që ka sulmuar një grup terrorist që ka hyrë nga Kosova. Ka njëri informacion kush i ka kthyer zjarrin policisë? Jo. Nuk dihet absolutisht për shkak se gjithçka është në fushë spekulative. Vdesin 22 veta dhe mos di njerëj kush ka qelluar kë. Kjo nuk ndodh në vend globit tjetër, në gjykimin tim, po. Zoti Bajrami, kjo mund të ndodh, zoti Fevziu, për një arsye. Vetëm një skenar i përgatitur mirë i qeverisë këtë gjë mund ta bëj. Mos harrojmë që sulmi është kryer në ora 4:30 të mëngjesit. Ndaj kujt është kryer sulmi? Sulmi është kryer ndaj një grupimi të armatosur, terrorist, shkërkonte grupimin në brendësi policia. Tani është pikpyetje e madhe sepse e përmendi edhe zoti Hoda se një grupim të cilët emrat i përmendin ata, policia, për disa figura të shquara të ushtrisë lirimtare kombëtare, është e pamundur që të bëjnë një gabim të tillë dhe mbi gjitha të rrezikojnë popullatën civile në këtë zonë. Përse ky grup që hyrën Kumanov? Gazetari po dikush ishte përgjigj policisë me armë. Mendimi im është që mënyra brutale e përdorjes forcës në mënyrë të pamërshirshme ndaj kësaj zone të banuar kryesisht me shqiptar ka qenë një përgjigje e disa banorëve të cilët kanë tentuar për të mbrojtur shpitet pra, ju po thoni që kanë qenë qytetarët Kumanovës që janë përgjigjur zjarrit policisë? Ti je shumë i sigurt që po 4000 forca policie shkojnë të rrethojnë një qytet ku s'ka askush? Dhe e dyta, kundër goditja është me armë të rënda. Shikoj, ka granatë hedhës. Kush e thot këtë? Duket nga shembi. Meqë, po, dëgjoni, nuk besoj se është kundër goditje, meqë asnjë mjet i rënd transportues në Maqedoni nuk është goditje. Jo, mjet i rënd, jo. Mjetë e hecë, më të njohë, është kalashnikov. Është goditja e parë nga e policisë, dhe jo ka pas helikopter, është bërë atje. Askush nuk mund të thotë. Po vetëm se kjo është unikale, Bushati, ka 48 orë që janë vrarë 22 persona, askush s'di të thotë kush ka qelluar. Nuk është unikale për qeverinë e Maqedonisë për skenaret e përgatitur. Ju e dini që... Nuk është unikale mënyrën si funksionojnë kombet dhe shtetet gjithë botën. Qo se ju e keni unikale është gjithë tjetër. Jo, jo, për ne. Vitin 2003, jo, jo, duat di këtë një, qëfar ka ndodhë Kumanov, mos ta këteni mbrapa. Duat të kuptoni se kjo është pjesë, bëjmë fjalë për një politikë që është zbatuar. E lëm politikën, nuk duat politikë, qëfar ka ndodhë, duat di një gjarë. Ajo që ka ndodhë një skena... Shiko, do merim mbrapa, qëfar është politika dhe kur ka bërë. Qëfar ka ndodhë një gjarë, ama thot do një një gjarë. Nëse nëzirni ju rastin e Kumanovës, jashtë kontekstit. Jo, nuk e nxjerr. Më thoni çfarë ka ndodhur. Jo, stop, stop. Si është ngjarja? Dgjoj një minutë. Nuk mund të hym në analiza pa ditur ngjarjen. Ktu falimentojmë, sepse bëjmë muhabet në përgjithësi. Pa ditur ngjarjen, nuk ndërtojmë dot. Nga ngjarja shkojmë te përgjithësimi pasaj i politikës dhe asaj që ndodh. Po si mund të them unë që ka qenë grupi armatosur kur ata njerëz nuk dalin dhe nuk thonë se ne jemi ata që kemi qenë këtu, se merr përsipër ta tregojnë ngjarjen, atëherë kalohet kjo pikë se këtu jo, po merr përsipër njëri. Po se kanë ardhur të arrestuar ishin shqiptar apo rraur. Ta analizojmë prej te Goshenca, dalim te Kumanova nëse na lejosh. Në Goshenca informacioni i parë doli se një grupi njerëzve ka lënë një mesazh dhe kanë thënë se shumë shpejt do të kthehemi këtu dhe këtu do të bëhet Shqipëri. Do të thotë kjo ishte para. E dyta që duhet të analizohet mirë,
Ne kemi lexuar gjithçka këtë. Muasapo ma çojnë listën e gjithë personave të arrestuar. Po, kjo do të thotë është publike. Ja ku është lista, po. Ja, ja, ka dalë. A është e besueshme? A është e besueshme ajo që thotë? E ka publikuar Alsat Maqedonia. Analizojmë, ta analizojmë. Tani unë do i referohem burim vakumin e Goshincës me Kumanovën dhe me bombat e Zajevit. Gjithçka shkoi do të thotë dhe filloi në momentin kur lideri i opozitës maqedonase filloi me publikimin e bombave dhe në momentin kur do kthehen mbrapa te publike kanë përgjime. Çfarë ndodhi tani? Kumanova ndodhi në javën kur priteshte që dalë bomba për Mostrën, për rastin Mostrë. Tani, çka ka ndodhur mrenda aty? Ky, çfarë ka ndodhur Kumanov dhe pastaj futet? Si është murdhën përdoret një armatë. A mund të bëjmë hipotezë? Një minutë, zoti Sadiku, vetëm një minutë. Në momentin që ke raportuar në gazetë, si e ke raportuar ngjarjen? Mirë, në gazetë s'ka raportuar televizion. Si e ke raportuar ngjarjen? Kemë raportuar atë çfarë po ndodhte dhe atë çfarë po shoh. Si është mundur ta parashtrojnë një pyetje? Si është mundur të përdoret artileria, armatimi kaq i rëndë? Do të thotë se aty është përdorur artileri ndaj një armatimi shumë të rëndë. Ai armatimi i rëndë është dashur të futet në këtë zonë urbane. E kam përdorur këtë pyetje në letrën që i kam dhënë ministrit, po si ka nisur? Ka qenë realisht një grup i Kosovës brenda? Ka qenë jo, kam lexuar letrën. Ka qenë një grup brenda? Është raportuar, por asnjëri nuk ka patur një verifikim të informacionit se ka ekzistuar një gjë e tillë. Për arsye se nuk ka patur asnjëherë. Atëherë jemi në hipotezën që mund të jetë një grup i organizuar nga vetë maqedonësit tonë, që si janë shqiptar. Po nuk përjashtohet mundësia. Jo, që janë shqiptar, janë shqiptar atë. Gjej, cili është versioni? Po. Një kontakt që patëm me një korrespondentin tonë, i cili është shumë trim për të bërë publikime, po kësaj radhe na u lutë që mos sa thoni me emrin. Po. Varianti është që është kyçi në Kumanov ishte thirrur një mbledhje. Në Kumanov ishte thirrur një mbledhje, është versioni juaj, po? Versioni që na është dhënë, ose po. Të paktën mund të themi që nëse del dhe versioni që versioni po. Servirur, ë, po. Mund të ketë edhe informacion që dezinformacion që servirës informacion. Po. Pra ishte organizuar një tubim me disa nga krerët më të rëndësishëm të UÇK-së së re. Po. Ka patur, si thua, një tradhti apo një rrjedh informacioni, e thënë në gjuhën e sotshme, dhe gjatë gjithë natës nuk kanë ardhur trupat e policisë Kumanovës. Po. Dhe këtu shpjegohet fakti që nuk bëhet fjalë se Kumanov ka pasur stacion. Mbledhja ishte një organizim politik apo ushtarak, Zhej? S'ka informacion. Nuk kemi informacion më tepër se kaq, por një mbledhje shumë e rëndësishme. Po. Domthonë për të bërë se thua një hop strategjik në po. Në për shkallëzimin e rezistencës, paktën shumë në kanë informacionin, dhe nuk është nga smuar fare stacioni policisë Kumanovës që është i rëndësishëm, për asyë sepse policia lokale aty mund të rritha edhe ajo informacionin, dhe kanë ardhur gjatë gjithë natës truba speciale nga Shkupi, po? Dhe janë special, nuk janë fare polici rutinore. Janë forcat ndërhyrje shpejt, që i quajmë në forcet elit, pra jo policia e zakonshme. Nuk është policia e zakonshme, dhe pastaj ajo që ka ndodhur, është krijuar terri plot informativ, janë shuar valët e celularëve siç bën në për këto raste në operacione speciale, po. Dhe sigurisht kjo ka ndodhur, ata kanë rezistuar dhe kjo është thua pak a shumë. Ku ka një sens logjike, pra ishin mbledhur për një mbledhje, jo për por duke qenë se janë klandestinë dhe janë luftëtar, kanë qenë armatosur, kanë pasur njësitë e tyre mbrojtëse. Kishte informacione që për sa kohë ndodheshin në brendësinë të Maqedonisë kur kanë hyrë, apo nuk ka detaje të tilla? Sinqerisht kemi folur duke ndruar çdo 2 minuta të celularit me korrespondentin ton, duke thënë se jemi çdo gjë është në përgjim. Domethënë, është një panik dhe një terror i madh. Po kjo duket, me këdo që flet Maqedoni nuk të flasin telefon se kontaktuam dhe me ministrin. Kontaktuam dhe me ministrin e mbrojtjes. Po policia e Maqedonisë po flas mirë. Kontaktuam dhe me ministrin e mbrojtjes. Po me që kam një lloj misioni zoti Talat Xheferi dhe ai domethënë se thosh nuk të jep informacion. Po. Nuk doon, thash po mirë si ka mundësi. Ministri i Mbrojtjes nuk ka informacion për këtë gjë. Pra, këtu kemi të bëjmë me një operacion rreptësisht në qark të mbyllur të forcave speciale që ndoshta komandohen direkt nga Gruevski. Nuk ka informacion asnjë segment tjetër i qeverisë. Forcat speciale që kanë ndërhyrë. Tani, ka vetëm një pyetje që është thelbësore. Zoti Jonda, personat që Ministria e Mbrojtjes Maqedonase i nxorrin televizor
të veshur me uniformë apo janë persona që ju identifikoni, njihni për fytyra? Sot një person i cili është nga këto të arrestumit dhe qarkullon media, gruaja e tij ka dalë me një letër në Kumanov, është një berber i cili s'ka lidhje me luftën dhe është gjendë rastësisht aty dhe ky berberi është marrë dhe mua më informojnë nga Paqëdonia që lista është e vërtetë, por dy persona ka dhënë identitet të rrem. Beg Bajra në fakt është Naser Baraliu dhe Andi Krasniqi në fakt është Muhamet Krasniqi. E verifikoni dot informacion? Puna që nuk ka akoma identifikim të të vdekurve. Të plot. Ky prapë këtë jemi 14 shqiptarë tendencë. 14 shqiptar. Kush janë 14? Po pse nuk publikohen? Unë pritsha prej uzit. Por po të ishin qytetar do reagon. Jo, s'kemi filluar analizë akoma. Tani 14 shqiptar nuk përmenden 14 shqiptar. S'kemi filluar analizë akoma. Përmenden kush janë 14 shqiptar, duhet ishin identifikuar. Është detyrë juaj ajo jo. Informacion, ky informacion mbetet i rezervuar për momentin. Emrat tjerë të shohim, njohim kush mund të jetë kryezimi. Nga lista, zoti Oda, nga lista e 40 personë, 27 persona i kam unë aty që mi dërgojnë tani nga Maqedonia. I njihni si persona? Të shohim emrin, nëse emri Naser Bajraliu, nëse është e vërtetë, absolutisht nuk ka fotografi e gjëra. Lista sipas Alsat Maqedonisë. Ju thash duhet ta shoh tani. Zyrtare e dorëzuar nga policia apo është një list zyrtare njerëz që kanë identifikuar? Ka identifikim? Ka dhënë shumë lista deri tani. Çështja është lista e të arrestuarve, është listë e gjatë, duhet ta gjej unë tani. Por ju personat që patë televizor, nuk i njini? Absolutisht, përse ka qenë të turbull në fytyrë dhe rafja, goditja e tyre, thotë ka pas deformime, të gjithë ka pas deformime në fytyrë. Dhe absolutisht nuk mund njihet me çka ka qenë edhe turbullt, pamja e fytyrës është ka qenë e turbull. Pastaj janë ngritur dyshimet që ju i pat në mënyrën e veshjes dhe transportit. Janë fotografuar me tesha të tjera dhe pastaj janë përcjellur me forma tesha të tjera, që ka pas dyshime gjatë incizimit që i keni parë, që janë nxjerrur dyshimet e mënyrës. Lista sipas Alsat Maqedonisë, me që ju nuk po ashtu. Lista Alsat Maqedonisë thotë: Kenan Iseni nga Komunova, Fadil Fejzullahu nga Kumanova, Irfan Lutfiu nga Kumanova, Arsim Bajrami nga Kumanova, Lirim Demiri nga Kumanova, Nasuf Beqiri nga Haraçina, Nejmedin Lika nga Tetova, Sevdail Miftari nga Kumanova, Fejzullah Rushitovski nga Maqedonia, thot, Besnik Ajdini nga Kumanova. Të paktën 12 persona tjerë, thot, dhe vazhdon me tjerë. Fadil Elshani nga Kosova, Esat Kafexholli nga Kosova, Ardian Bujari nga Kosova, dhe Genci Sefa nga Shqipëria. Enver Klein me nështetësi Gjermane. Dhe një listë tjetër nga Kosova. Njihni në emër, ju jeni kryetari shoqatës. Rezultojnë shoqatën tuaj apo ekziston një UÇK tjetër që nuk figuron në? Shifni, jo, absolutisht, thotë sigurisht Fadil Fejzullahu, i cili disa herë është shpallë i vrarë ose i arrestuar, është mbas informacioneve tona, është për shkak se ne kemi qenë në zona të ndara gjatë luftës dhe ne takojmë zonës brigadës 112, zonës Tetovës. Fadil Fejzullahu është ushtari i UÇK-s, i cili haptas njerë u publikua se është i vrarë, tani deli i arrestuar, që nuk ka sjarimi. Po për këtë rast u deklarua. A kishte shkak ky persona apo persona të tjerë rreth kontestonin qeverinë e Maqedonisë dhe të ndërmerrnin një po quaj kontestim me armë? Shif, kontestim qeverisë Maqedonisë me armë po flasë. Jo. Cënim trendit kushtetues, jo kontestim me fjalë, po. Absolutisht nuk besoj që përgatitja e tyre luftarake dhe do të lejonte një gjë të tillë, një sulm të tillë në një lagje të mbyllur, sepse do ishte vetvrasje. Nësi, aty shumë e qartë, aty janë rrethuar. Në qoftë se versioni i zotit Xhej, që ishin thirrur për një takim apo një mbledhje, dhe rrethojnë nga policia, është reagim nuk është sulm. Ky version mba. Absolutisht mban versionin, në qoftë se është vetëm version deri tani për stacionin policisë. Absolutisht. Po. Nuk mund të sulmojnë. Fadil Fejzullahu është sulmuar në shtëpi vet. Guerilasit nuk mund të sulmojnë vetë detyrë. Është banor i lagjes. Ai nuk është një objekt ushtarak, është objekt. Është banor i lagjes Fadil Fejzullahu. Po ja sa i lagjes. Dhe absolutisht askush nuk mund të thotë që ai ka qenë pjesë e një grupi terrorist. Ai ka strehuar ata. Është banor i lagjes. Tash lagjes trimave. 2006 këndej shumë gjëra s'kan sens. Ky grup prej të arrestuarve është dorëzuar vetë me negociata. Një herë 22 veta, pastaj 4 të tjerë, 2 nuk pranuan dorëzohen. Dy të fundit. Ky është informacion gati zyrtar. Kështu që ka diçka që derisa këta persona janë dorëzuar 22 njerë dhe 4 njerë, rezulton që lista është e personave që kanë qenë brenda të rrethuar. Ka dhe një informacion. Bushati, kupton në gjë? Që është shumë interesante kjo pyetja jote e fundit tani. A ka motiv shqiptarët e Maqedonisë sot marrin armët prapë?
dhe ka më shumë motive sot se sa në 2001-shin kur i morën armët? Kjo është një pikë që mund t'ja vlej për diskutim. Me njerë, po nga ngjarja vetë, keni ide në çfarë ka ndodhur? Zhej i dha një version që duket i besueshëm, sepse grupi nuk ka sulmuar i pari, nuk ka tentuar të prek policinë, ka qenë ndoshta një takim klandestin, po i armatosur. Dhe i nuk ka pranuar t'i dorëzohet policisë për 24 orë. Më pas janë dorëzuar me i grup për 22 vetash dhe 4 vetash. Rasti para pak jave më parë, rasti që disa njerëz, kolegët tanë nga Maqedonia, na thonë që ditët e fundit ishin parë, jo në përmasat të mëdha, po njerëz të armatosur të qarkullonin në zonë. Tregon që ka pasur një prezencë ushtarake aty. Ushtarake ose... zyrtare? Jo, jo, prezencë... paramilitare, po e quajmë. Po? Le të themi paramilitare. Pra, guerrilla, se po se ka pasur, me konotacion negativ. Pasur, po, paramilitare quhet kur je ushtarak, por nuk je i mobilizuar. Ka pasur një prezencë po. Të tillë. Pastaj, çfarë ka ndodhur, kur ka vendosur forcat e armatës? Cili ka qenë synimi i këtij grupi, Bushati? Keni ide? Pa, kjo është pyetje për 1 milion dollar, pastaj. Po? Do të thotë, sepse, por, teorinë, të paktën, një informacion, për të qartësuar publikun, ne mund themi të gjitha teoritë që kanë ekzistuar ose kanë gëluar këto ditë që kush mund të ishin arsyet. Sepse ju e quani një grup i organizuar pak a shumë apo jo? Nuk di ta them as po. Të, se shumë thua. Ti je grupi armatosur, po? Një grup i armatosur. Pra, prezencë ka pasur dhe kjo prezencë është bërë shkak që milicia maqedonase të shkoj dhe të rrethoj Kumanovën. Po. Pse interesonte, do e diskutojmë mbrapa. Po. A ish, pse ishin këta të interesuar politike debati do bëjmë mbrapa, zgjallim ngjarjen njëherë. Ta bënin këtë prezencë tani, prapë dhe kjo është analizë që duhet bërë mbrapa. Por faktet janë këto që ata atje nuk kanë shkuar kot. Pra, një indis, o i është dhënë, o e kanë krijuar vetë, kjo është çështja, hajtë ta diskutojmë. Por, një pyetje, Bushati, ndërhyrja e policisë ose forcave speciale, thotë Zhej, të ushtë të policisë maqedonase, në një lagje të populluar, është e përligjur? Me sa duket është e përligjur, përsa kohë që akoma një parti shqiptare përbën gjysmën e qeverisë ende në Maqedoni. Çdo më thënë kjo? Në qoftë se kemi një parti shqiptare që është në koalicion dhe ka gjysmën e antarëve të saj në kabinet akoma, kur e përligjin ata në Maqedonisë, në takon mua, apo s'duhet ta përligjin ata? Kush se ata? Kjo, në gjykimin tim. BDI-ja pra. Është katastrofe policisë, po tjetër gjë si duhet reagoj BDI-ja. Apo jo. Policia të shkoi të rrethojë një lagje me 20.000 veta dhe të filloi të godasi pa evakuar popullatën. Është akt minimalisht kriminal. Më fal të paraqyqoj se tani lexova dhe shkrimin tënd. Po letra, un po të kisha për të shkruar letër, nuk ja shkruaja maqedonësit që s'kan punë, mund t'ja shkruaja Ali Ahmetit. Se të gjitha pyetjet ose një pjesë atyre që lexova un tani janë pyetje për politikën shqiptare. Kisha dhe reagimin tjetër për Bushati se do ja bëm mbrapa. Ne nuk i quan shqiptarët indigjen Jankulovska. Po. Është të mëshme sepse indigjenët janë modeli i shfarrosjes dhe i përzënjes nga trojën e tyre në vazhdojnë tulen në një tryezë me Jankulovskën. Po, kisha një reagim. Domethënë, se është krijuar në mediat shqiptare këto dy ditë gjithmonë ajo sindroma jonë që hajde ta gjejmë fajin këtë tjetri. Hajde njërë analizojmë veten. Hajde analizojmë veten. Po, Nazarko? Ajo që për të të Bushati, fakt është Telbi, i asaj që ne kemi një orë dhe po mundohemi të kuptohemi dhe kuptohemi, o në përmjet zotrive që janë këtu, o në përmjet letëzimeve tona, pra medjeve të pavarë, o në përmjet pronocime politike se që ka ndodhur dhe ne nuk po arim të kuptohemi. Kjo të regojnë që në Maqedoni, praktikisht, dhe unë nuk e vazhdoj pa e marvesh që farë ka ndodhë, se është të turbë të bëjmë komente pa ditur në gjarë. Kërish pra, shoqëria civile e shqiptarëve të Maqedonisë, mediat e shqiptarëve të Maqedonisë, politika Maqedonisë është falimentuar. Kjo që po ndodhë është treguës dhe hajtë analizojmë gjithë për masët e veta, po veçanërisht shoqëria civile dhe mediat ka ekzistuar një grup që konteston me armë, me siguri ekziston. Cili ka qenë shkaku i këtij kontestimi? Sepse klasa politike maqedonase e shqiptarëve maqedonisë, qoftë në opozitë, qoftë në qeveri, e ka humbur një farë legjitimiteti ose nuk përfaqëson
Ama kontestimi me armë është i dënueshëm, se është keli ligj. Po sigurisht. Po njëshin që i dënueshëm? Ja. Sigurisht, por... Po UÇK-ja e Kosovës ja. Që e dënueshëm? E, po, atere... Po, ja të mbaroj në zërë, po vetëm. Po, okay. Pra, po thoja që gjithë shka po ndodhë, veçanërisht sa i takon shoqërisë, po sa i hymë të politika, pra shoqëria civile, mediat, gjithë pjesa ekstra jashtë politike në Maqedoni nuk ekziston, nuk kryen funksionin minimal që është informimi i opinionit publik. Pra, po. Ne nuk po arrim të kuptojmë çka ka ndodhur në një lagje që është e përbërë nga shqiptar. Nuk po arrim të kuptojmë se çfarë ka ndodhur në kohë kur në kryet policisë apo brenda policisë ka role drejtuese shqiptar, në kryet ushtrisë, në role drejtuese të ushtrisë ka shqiptar. Edhe, nuk e di, një pjesë e qeverisë 25% apo sa, është shqiptare. Pra në këtë kuptim, neve problemin, si që tha Bushati, duhet të kërkojmë të këshqiptarët më spari. Dhe pastaj të kërkojmë... Tani, Nazar, në qovë se një grup shqiptarë ka kontestuar me armë qeverisën e Maqedonisë. Qeverinë e Maqedonisë, shtetin e Maqedonisë. I dënueshëm si akt apo jo? Po, është i dënueshëm ligjërisht si pas ligjet Maqedonisë. Kjo është pyetja që duhet të shtrojmë. Një shtetë normal. Po. Ata e të dënu, po. Në një shtetë normal. Po. Ku një marveshje e bërë publike me pomë të madhës që marveshje a ore. Po. E cila do të stabilizon të ishte kontrata apo kushtetuta e paqes me disë Shqiptarve dhe Makedonës. Do të respektojë, të paktën do të kalendarizojë, kanë kaluar 14 vjetë dhe u lanë armët në mënyrë që të realizohet kontrata apo kushtetuta e re e marrëdhënieve shqiptare Makedonës. Në këto 14 vjetë, neve kemi vetëm 14 dhe 120 dështime, pra nuk kemi, përkundër, bile kemi regres, sepse në emër të progresit humbitet kohë dhe disniveli dhe polarizimi, qoftë social, qoftë ekonomik, qoftë i diskriminimit midis shqiptarëve dhe maqedonëve. BDI-ja deklaron se ka përmirësim në raport me 2001-shin. Unë kam patur dhe do ta ruaj deri në momentin e fundit dashamirësinë për Alia Metin si stacioni fundit i racionales. Nuk e di, por me këtë që po ndodh, në qoftë se brenda pak ditësh dhe pak orësh në një sqarim radikal të situatës, Alia Meti vazhdon të jetë pjesë e koalicionit me Gruevskin, atëherë do të thotë që nuk ka humbur, ka fituar luftën dhe ka humbur paqen. Praktikisht, komandanti i luftës ka humbur paqen dhe në 14 vjetë nuk ka realizuar asgjë realisht substanciale. Këta persona, Zhej, që kanë kërkuar të kontestojnë me armë, për ligjen po. Ka dhe një variant tjetër, mi që erën të kanaliza, ka dhe një variant tjetër. Mendoj që këta persona të mos jenë një formacion luftarak i mirë fillë, por të kemi të bëjmë me një makinacion të Gruevskit, i cili kërkon në mënyrë artificiale, po të vrarë të janë në vërtet, të ngrërë tensionin politikë Maqedoni, po, sepse ka një rejting elektoral, për ka një të dhëna të exit pollëve që shumë dobët, shumë keqë, dhe i kosisht akuzat që vi nga opozita, për jo për vjedhja, për shpërdorim, po për grabitje të bugjetit, shtetit dhe të fondeve, e kanë, si thuash, e kanë dëmtuar shumë imazhin e tij. Pra, ato luanët, elefantët apo skulpturat madhështore që kanë dëmtuar në Shkup, që un i vlerësoj estetikisht. Në fjalë, sigurisht janë demode komplet. Sigurisht ishin, nuk ka rëndsi. Janë është një traditë ballkanese për të mbjellur kështu, për të mbjellur identitetet të rreme. Kështu vazhdon dhe pastaj pas 40 vjetësh do ta respektosh atë. Po, ti ke kush sa manastire serbe, ti kush sa manastire serbe në Kosovë që janë ndërtuar mbi themelet e manastireve katolike shqiptare. Dhe asaj që kuptova unë, ne ju thoni se bispo ekziston një drejtë e grupimeve të pakënaqura ta kontestojnë në këtë mënyrë. Unë mendoj që ata segmentet atyre luftëtarëve 2001-shit kam të dhëna, kanë goxha pakënaqësi. Po. Parasysh sepse edhe janë braktisur, është tipike se ato filot amerikanë të atyre ushtarëve që kthehen nga Vietnami apo nga Iraku, po, nga lufta të cilat kanë luftuar pra dhonë të tyre dhe pastaj i thon jeta jote s'ka më kuptim. Atëherë të gjitha mbetim. Ka, po. Pra ekziston dhe ky element. Megjithatë, unë anoj në analizën time dhe prirën besoj që këtu ka një makinacion shumë të madh në lojë për të krijuar një tension shumë të madh dhe
për të shtyrë, po themi, trajtimin... Makinacion nga Gruevski për të krijuar tension. Nga Gruevski. Objekt, nga, instrumenti i tensionit kush janë? Edhe nga Gruevski. Janë përdorur ingredient vendas. Pra, do të thonë, pra për të rritur tensionin politik në vend, janë përdorur elementë shqiptar. Këtë lloj mine, jo element viktima shqiptar. Nuk është Gruevski, sikur janë përdorur element edhe real. Sikur të ishte. Për shembull, ja sikur Barova. Në dilemën që kishte raportuesi për gazetën Mapo, ishte kjo. Ju ishte një konferencë raportuesin më të mirë që kam dëgjuar deri tani nga gjitha. Po. Ai ishte dilema, do të them kjo që o ishte një konferencë ose një takim i UÇK-s së re, apo një tubim i një organizate jo kaq, po themi, të përndershme. Njerëzës që si bërë me trafiqe, me gjërat e tjera dhe duke ngatruar kapjen e një bande, si ku po kap një UÇK të re, po, kryon tension politikë, se ndryshë është kapës një bande. E këthen tension në deret një më shumë se sa i problemi përës. Dhe me një herë në gutja e versoni që vritarë ka qënë, kjo, Gruevski tha, donë të destabilizone Macedoninë. Pra i vuri me një herë një etiketë politike. Macedonia e destabilizume është. Tani, dy pytje, jo, sepse ju kërkoj dy pytje. Pytja është kryesore ashtu. Vetëm këtë do një informacion thjesht. Opozita Macedonase para dy javësh akuzoi qeverinë se ka paguar 2 milion euro grupeve kriminale, nuk e saksojnë se cilat dhe grupe kriminale, për të shkaktuar incidente në Macedoni. Tani, kam një pytje, unë këtu që të ecim pak nga pak. Problemi është, nuk ecim do të pasiru njare. Pastaj, ka një grup si i cili kontestoni pak naqur, thot Zoti Bushati dhe Zoti Zhej. Ky grup... Janë të gjithë shqiptarët dhe maqedonistë të pak naqur. Shqiptarët dhe maqedonistë janë përhapur. Ne po flasim grupi që kontestoni me armë. Në veçanti, në emër të gjithëve nuk flasim të. Në veçanti, stop. Në emër të gjithëve nuk flasim të. Në të flas në emër të organizatëve. Në emër të popullit nuk lejohet flitje. Kam një pyetje, ore një pyetje. Se shqiptarët e pak naqur në Maqedoni, nëse. BDI merr votat, por BDI mos duhet fare BDI. Nuk më duhet, nuk më hyn punë BDI, mund të ecim në logjik Naser. Ajo që po ndodh. Ka një grupim shqiptarësh të pak naqur që konteston me armë. Se shqiptari pak naqur shkon të votojë. Një minutë. Pyetja është e tillë. Pse nga ky grup numri më i madh nuk janë shqiptarët e Maqedonisë po të Kosovës? Ose dim ç'a janë ata? Nuk kjo listë kemi. Jo, jo, nuk marrim për sipër të dim se ç'a janë ata se si dim. Ja im ja atëre. Zoti Hoxha. Atëre do të themi ne. Ju duhet të do të informacion vërtet duhet ta prononi shënoni versionin e policisë. Ne kemi një moment. Sepse keni informacion tjetër. Jo, që un po ju pyet, për këtë po ju pyet. Ne për këtë ju kam thirrur për informacion të rëndë. Si do të zoj ta marrë? Do të shëndodhë në Shqipëri në çdo rrethan un do e dija. Do të bëni listën e njerëzve. Po, një minutë se kemi Skype me Ton Latifin, që është 300 metra nga vendi ku ka shpërthyer. Ma lidhni dot vetonin? Po, pra po. Na gjithë po shkemi si ta bëjmë. Veton mirëmbrëma. Mbrëma Blendi. Ju jeni nga Kumanova, banoni pak metra larg lagjes ku ka pasur luftime. Çfarë ka ndodhur realisht? A mund të ma shpjegosh se kemi fiks 50 minuta që nuk e sqarojmë dot? Po, po ju përcjell me punën. Do të them se do ta përcjell si duket gjatë kohë luftimet, përcjell luftimet e Kumanovës në një zonë të dendur të panë me një nga konfliktet më të shkurtra që njohun, por nga ana tjetër një nga luftimet më të tmerrshme për civilët më të rrezikshëm, më të paqarta, sepse në esencë ajo që ndodhi ishte një tmerr që traumatizoi civilët, por siguroi edhe material për marketing politik të partive shterpe për nga ofertat. Në esencë ka milion dezinformatash dhe milion informatash dhe tani jo rastësisht si duket kreu i NATO-s, jo rastësisht kërkoi para së gjithash transparencë të ndryshimit të rastit sepse këtu ka një mungesë edhe të shfaqjes së leadershipit politik që t'ju del në mbrojtje dhe mungesë për shtetit real për shqiptarët për të siguruar, po ashtu edhe mbrojtje por për të siguruar edhe Zoti Latifi, mos më bëj me komente ndërkombëtare. Çfarë ndodhin Kumanova? Ma thua dot kush qëllonte kundër policisë? Se që policia qëllonte një grup e mora vesh. Kush qëllonte kundër policisë? Çfarë ishin? Aty e kisha fjalën, sepse nuk ka një informacion, kisha thënë, kredibël dhe të sakt. Ka informacion vetëm të zyrtar policor dhe në sens nuk është të dështim medjes, por të temë së dështim i klasës politikë shqiptare, e cilë nuk
e lem klasën politike shqiptare, media një herë që të bëjë detyrën e saj. Po të kishte ndodhur kjo ngjarje, gazetarët tanë do shkonin, do pyesnin personat, familjet e personave që ju kanë dalë emrat, do shkonin te shtëpia, a ka bërë njëri një investigim, ka dalë një listë me 27 persona. Familjet e këtyre personave pranojnë që këta persona kanë qenë Kumanov për të kontestuar policinë. O Blendi. Personat ju kur komunikoni me njerëz thonë ato ne s'kemi pasur as armë. Por janë një listë me 27 persona që kanë nxjerrë, është telefonuar në shtëpi këtyre personave për të pyetur. Kanë qenë Kumanov, jo personat që jetojnë në lagje, personat që janë deklaruar të arrestuar. Janë kontaktuar familjarët nga gazetarët. Janë kontaktuar dhe thonë se janë civil, kanë qenë duke fjetur në orën 5. Ka ardhur policia pastaj më vonë i ka arrestuar. 17 prej tyre janë nga Kosova, çdonin me fjetur Kumanov. 17 prej tyre askush nuk thotë, ju prisni se do thotë dikush prej lagjes aty, po unë i kam strehuar ato njerëz. Askush do ta thotë. Është e kuptueshme për të hyrë në Si, dhe një minut, veton, dhe një pyetje tjetër. A ka të vrarë nga popullata, a ka të vrarë nga popullata civile? A ka qytetar të Kumanovës, civil, që ka qenë në shtëpinë e tij që ka vdekur? Është vrarë pra. Apo të shkuar apo? Kemi një problem me zërin. Të lutem, o rregulloni zërin. Po. Në Kumanov çfarë ndodhi? Në Kumanov ndodhi një luftë tipike urban mes aktorit policor që filloi dhe çu tha një grupi të armatosur që ishte i stacionuar në atë zonë. Dhe jo rastësisht tash, misteri po e përcjell sepse nuk ka një investigim akoma që flet për një financë. Jo, nuk e kemi, si? S'kemi, kemi probleme zërin, ndërprite, nuk ma... Më lutem, kontaktoni pak me zotin Latifi dhe mi jepni përgjigje për këto dy gjëra. E para, a dihet kush ishin personat që kontestonin policinë, dhe e dyta, a ka qytetar të vrarë? Pas gjithu këtë po. Pengesat që i bojnë zotit Latifi nuk janë pengesat rastësishme. Maqedonia ka ble dikun 20 milion euro materiale për gjuse dhe kështu Halali që sonte dhe ta kemi milion euro, kur janë budale, janë 20 milion euro për përgjime, është qështje për. Qështja është, a ka qytetar të vrarë? Po, të di hota. Unë do më do që të hymë në temë që... Jo, jo, tema është njerë, pas që arun gjarë, nuk hymë temë. Se të zdo bajnë të atërë. Qojmi ne mërtet se u pa që asinga ne nuk të shpekon do të gjarë. Ja, kontestojnë policinë e Maqedonisë. Absolutisht, unë jam i pari dhe gjithë shqiptarët e Maqedonisë sot, edhe ka disa vite që kontestojnë policinë e Maqedonisë. Ata që kontestojnë policinë e Maqedonisë janë edhe pjesëtarë shqiptarë, ish ushtar Tuçekës dhe pjesëtarë tjerë shqiptarë që punojnë, e kontestojnë me armë sa mund të kontestojnë tjetër. Unë po jap një shembull. Para dy ditëve, gjatë kohës së operacionit, po them ja këtë. Ja e kam edhe në celular, para dy ditëve, nga zona e Kumanovës, më shpraqit një policë, i cili thatë nuk të njo, po të jap një informacion konkret, që ka 4 policë të vranë nga ana jonë. Nuk thatë që janë policë, thatë po punojnë në zonë. I shkrova, keni kujdes nga horat, bukfalisht. Për shkak se janë, thatë, më tha fatkecisht, zotri, edhe unë jam një nga horat. Është deklarim publik i njerit nga pjestarët e policisë që është në uniform shqiptare dhe që turprohi. Tha, mendonja, a mendoni se në qarë lekuri jemi në sot. Edhe ndërpreju komunikje. Vetëm tha, ju lutem në ndimoni. Është pjestari policisë i veshur në uniform Maqedone. Qfarë kontestojnë ta persona? A i kontestojnë uniformën që mba dhe shtetin cilë... Po pse mba në uniformën, ta heqi, ta palosi... Po nuk mund të bëjt të hjek të apalos, sepse do t'ju shqif mit. Politika në Maqedoni, ju ke i dëgjuar disa herë deklaratat publike dhe zotit Ali Ameti, i cili, është regjim, unë do mundohem të hyjë në temë, që mos, blendi, por e muam duhet njerë në gjarja, pas është këtë të cilë, se që në gjarja dhe? Më lejon njarja në dhëtë. Ashtë i unë pjallime të përgjithë kësë në qaj, se duke ka... Po duhet ndrosh panelit, Maqedoni, si filloi lufta e 2001-shit? Absolutisht jo ndryshe nga kjo tani. Më lejo që të hy. Do të thotë, un jam ushtar i UÇK-s. Asnjë metodë tjetër nuk ka mbetur realisht në Maqedoni për shkak janë shterur dhe përfaqësuesit sot legjitim politik të Maqedonisë. Nuk më duhet politika Maqedonisë, po duhet një herë të ngjarje që të kuptoj pse është kontestimi. Mo të kuptoj një herë ngjarjet. Zoti Sadiku, i konfirmoni dot që pjesëtar të Kosovës kanë, po jo mëse ju doni me bë muhabete politike. Un dua ngjarje. Ngjarja Sadiku, ti keni den emrat e përmendur si pjesëtar që kanë luftuar në Kumanov dhe që vinë nga Kosova. Ai keni verifikuar, janë as kanë qenë në këtë ngjarje.
Kemi dentu. Se këtu duket sikur të gjithë kanë frikë thon, kanë qenë as kanë qenë. Jo, sa ata kanë qenë, nuk e din. Po ja pra, s'po po e pyes, a e ka verifikuar? Si ke din? Kemi tentuar. Po janë me emër, nuk është mungesë informacioni, 27 emra. 27 emra. Po e telefonon me personin, s'ke numër të telefonit të personit. Të ndrecës në buzë do ta kërkoj. Po këta persona... Familjarin e ti më e pyet, a ka qenë Kumanova jo? Po këta persona... Po t'ja kërkon këtë më. Po këta persona... Ti marri a i në telefon, a i si ka marrë, ason. Po, jo, kemi dëntuar, kemi marrë, kemi bërë përpjekje, në fakt, nga burimet të ndryshme për të marrë informacione. Si ju rezulton? E turbull, shumë e turbull, për arsye se për shumë e... Jo, pa e qarë, kemi dëntuar... Disa... Po të shfërë të dhe zhëtë, bëjmë mua betë kotë, pa ditë që ka ndodhër. Se, po e organizohë, pa e rështë. Por që ka ndodhër Macedonije, kam të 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 operacioni policor, që në fakt nuk ishte përmbyllur, kemi tentuar gjejmë një loj informacioni, një loj informacioni, i cili u hodhë poshë me njerë se është vra. Po. Dhe të që aji pas ka marë pjesë, pas ka qenë pjesë e një informacioni. Ishte nga Shqip, nga Kosova, apo nga Banori Lagjës? Nga Banori Lagjës. Një nga vendet asë. Ishë ushtarë që për personat janë që rezultojnë nga Kosova. Keni investiguar për ta? Sot kanë njësur, në fakt unë kam qenë në Kumanov duke u marë me qështje, në fakt me mbulimin e ngjarjes së drejt për drejt, kanë tentuar, janë disa nga emrat cilët kanë qenë pjesë e më shumë luftrave që nga lufta e Kosovës e Maqedonisë, për cilët është përfolur në fakt, kontakti me ta nuk është dhëmë, por edhe emrat, si për shembull ky i publikuar, e lista që e publikuat ju më herët, fillimisht ishte publikuar nga Alsat M. E qartë se dhunë publikova. Kuptohet dhe një përfaqësues nga Shqipëria, Gent Sefa. Po. Edhe unë publikova të ju referova Alsatit, aty ka një problem serioz për njërin që është nga personat më të përfolur Beg Rizaj me emrin për arsye se aty është dhënë se ai është arrestuar, ndërsa në fakt një gjë e tillë nuk është bërë. Po. Pra nuk është i arrestuar ky person me këtë emër. Beg Rizaj jo. Po. Pasojë tjetër nga Said Baraliu është pjesëtar i UÇK-s nga Gjilani, të cilën unë e njoh dhe ka qenë me mua gjatë kohës luftës 2001. Nasser Baraliu që flitet, është arrestuar apo emri tani? Nuk dim asgjë. Tani do gjej për herë të parë emrin. Bushat, pse the që faji është i partive politike të shqiptarëve? Kjo s'ka lidhje pasaj me kronologjinë. Problemi im është që jo tek ngjarja. Tani ka një informacion që BDI-ja, informacion e kam, ka ndërmjetësuar për lirimin e grupit armatosur. Kam një informacion që thotë, grupi që u dhigje nga zotin Dreca është zënë, kurse Dreca i vetë ka ikur. Nuk është mundër, Blendi, ASOSB-ja nuk është lejuar të futet atje. ASOSB-ja nuk është lejuar të futet atje. Ne kemi qenë në pozicionin e fundit, ku a qeni stacionuar policia. ASOSB-ja nuk është lejuar. Ajo që unë ju thash, është që në momentin që publikohet lista, të gjithë kjo list verifikohet në familje, në të afër, në pytet ku janë, të patë në nukë shuve prorë. Ka një problem konkret që nuk mlejoni të asjaroj. Po këta emra që përmenden, janë emra të komandantëve të UÇK-s të cilet... Kanë qenë pjesëtar të UÇK-s të emra. Të cilet për shdo vit, në shdo manifestim të UÇK-s kanë qenë pjesëmarës dhe kanë qenë binë në Kumanov. Janë njëdhës legitim të... Kosovës, të cilët... Bushat, ja dëgjo këtu. Më të gjoni. Janë pjestartë u UÇK-s ta emra që përmanë. Disa emra, përshonë, në qësë janë të vërtet, Sokoli, Mërisat Ndrejca e tjere, janë figura emblematike të shumë të respektuara në zonën e Kumanovës, të cilët për shdo akademi përkujtimore, për shdo vit, kanë qenë të shëqruar me kryetarën e BDI-s, konkretisht komandantin e UÇK-s. Kishin shkaqe këta persona ta kontestonin misioni politik, ose është rathuar lufta realisht nga përfaqësuesit e luftës në aspektin politik. Tani, këta personat të cilët deri vjet, ose dhe si vjet, këta kanë pas të drejtë legjitime me pasaport të hynë në Maqedoninë, se kanë qenë me vite me radhë, në gjithë manifestimet. Dhe mund të kenë ndodhur ajo që këta kanë qenë... Këta përfaqësuesit të Kosovës që kanë pas të... Absolutisht, këta mund të kenë qenë duke pirë kafe në Kumanov, ose duke takuar shok të luftës, si që kanë bërë për shdo vit, në shdo manifestim, kanë dalur në binë, e keni komandant... Po sulmuan duke pirë kafe, i dorëzojnë policis në kafe. Për vizita tjera, dhe të jetin skenuar gjithë këtë problem. A, mos kënë, po kush ka qëlluar ndaj policisë atje? Tani, pse nësë atat në skenon, do të thot që kush ka qëlluar? A, policia ka qënë një grup që mbron dhe një grup që... Më dëgjoni, po pse, mendoni që në Kumanov nuk mund të kjetë armë.
Sigurisht që ka qarkullu në armë. Po, se kjo është ta Shqipërinë shumë. Ta akuzosh popullatën civile që i ka qëllu policinë dhe ka bërë 24 orë luftë, është kriminalizosh banorët atje. Policia ka sulmuar popullatën civile. Dhe popullata është mbrojtur, po thonë ju. Qeveria në Maqedoni është ndërtuar nga dy faktorë politikë. Kjo nuk është në aspektin ligjor, por është në aspektin të një marrëveshje gjentlemene, realisht. Se ligjërisht Maqedonia është një shtet unitar. Tani, nëse do ishte kjo që shteti i Maqedonisë do të konsideronte gjithë qytetarët në mënyrë njësoj, pse nuk është thirrur përfaqësuesit politik shqiptar dhe funksionarët shqiptar të vinë? Familjarët e Gent Sefës në Lushnje nuk kanë pranuar të flasin. Të afërm dhe fëqin ti thonë se ka qenë antar i UÇK-s në Kosovë dhe jeton te Mitrovica. Kështu ka qenë reagimi dhe atyra atje në. Dhe po flasin, po. Në lidhje me këtë çështje, mbarove? Po. Në lidhje me këtë çështje, qarkullon një version që është versioni zyrtar. Dakor? Qarkullon një version tjetër që e tha zoti Zhej dhe i gazetës Mapo që nuk është kundërshton atë versionin zyrtar, pra përputhet pak a shumë, dhe ka një moment tjetër... Jo, versionin zyrtar thot u sulmua policia. Atëherë, merrni një citim zyrtar. Versioni i zyrtar i garantuar. 7 muaj, 7 muaj, një citim zyrtar. Personat që kanë qenë në zonë, i kanë kërkuar përfaqësues dhe politik shqiptar që të ndërmjetësojnë dorëzimin. OSBE-ja kanë ndërmjetësuar me ta dhe me faktorin politik shqiptar për të dorëzuar. Ka qenë në kontakt ambasada e OSBE-s dhe ambasada e Shtetit Bashkuarat Amerikës. Janë dorëzuar fillimisht 22 veta dhe në pas 4 veta tjerë që përbëjnë listën për 26 personash. Nuk është puna e BDI-s të ndërmjetësoj me ndonjë grupit armatosur dhe policisë maqedonë. Puna e BDI-s është të përfaqësoj interesin e shqiptarëve dhe të parandaloj kështu skenare. Po, pa tjetër. Ato jo vetëm që nuk i parandalojnë, ato janë pjesë e skenarit. Pse e kanë skenuar atak të njëri? Sigurisht, po si mendon se Gruevski i bën këto punë pa ndimin? Po si e kanë skenuar? Mi jep informacion. Ke informacion apo? Po kjo është shumë e thjeshtë. Jo, e thjeshtë ka, ke informacion ajo. Si është, po? 60 minuta, s'pe kuptojmë të thjeshtë. Si? Kanë, shiko, grupe kriminale tjetër në Shqipëri mund të gjeshë. Njerëz që pagun me leke dhe do t'i... Pra, i ka paguar... Unë sinqerisht mendoj se ata personat... Jo, mendon, ke informacion, a mendon? Ka edhe informacion... Jemi në ngjarja, kur të mendosh, ke informacion, qëpa informacion? Prej gushincës, prej ndëri... Qiko, ka qenë është folur në Maqedoni se ka grupe, unë kam dëgjuar se ka grupe të armatosura që lëvizin në zonën e Likovës dhe kërcënojnë me armë. Se do njësë, do filloj një luftë arre në Maqedoni. Të është ti, a janë këto njerës i shushtartu që kësë unë nuk e di, po unë kam miqë atje që ka thënë se janë parë me uniforma dhe... Këto e tha dhe Bushati, po. Janë shfaqur me arë. Të është ti, kanë këto njerës... Unë mendoj se këto njerës... Janë grupet veçuara, janë grupet organizuara, dhe s'ken informacion për të. Ose janë njerës naif, ose janë paguar, ose janë bashkëpunim me... Po, këto versione. Ju, keni informacion cili nga këto treja mund tjetë? Unë mendoj se janë grupe i përzirë. Një grupë, mi afton që 4-5 të jenë njerës që kanë marë lek për shkaktuar këtë incident. Disa idealistë që enda... Kanë marë lek nga kush? Nga qeveria. Doli ish generali policisë Maqedone dhe tha se policia ka dhënë 2 milion euro për shkaktuar incidentën në Maqedoni. Pra këta persona janë paguar nga Maqedonësit për destabilizuar situatën. Kemi në informacion apo vetëm analizë? Unë nuk po them të gjithë personat se dikush ka marrë lek për shkaktuar tolovik, kjo është saktë. Pastaj njerëzit tjerë lidhen. Po? Unë mendoj se këto persona janë tërheqi në Maqedoni, në brendin e Maqedonisë. Se unë ju garantoj se policia Maqedone dhe shërbimet Maqedone kanë informacion dhe ato po të kishin dashur në gufi do t'i kapnin. Jo t'i lejojnë në qytet. Pra ju thoni që policia Maqedonëse ka pasur informacion që kanë hyrë. Ka pasur informacion. Pra atere, stop. Bili i kanë zhidur që t'vim në qytet. Tani më thatë që se di kush janë. Tani po më thoni që kanë ardhur nga Kosova. Tani ka kontradik në të që thonë ju. Unë nuk thash se kanë ardhë nga Kosova. Unë thash kanë ardhë... Po mund të ndalon të në kufi, pra thatë, dërsa kanë ardhë në kufi, o nga Kosova, o nga Serbia, se nga do vinin. Nga Shqipëria në Kumanov nuk... Qiko, është grupi përzirë, nuk janë vetëm shqiptarë të Maqedonisë. Se janë, se ka shqiptarë edhe nga Kosova. Kjo është shumë e qërë. Po dërë tani më thatë që nuk e dim kush janë mund tjetë policia Maqedonisë. Pra janë shqiptarë që mund tjetë paguar, po dhjetë është një grupë.
Po ti s'mon të thush se të gjitha atyre që kanë marrë arma se janë të paguar. Në qoftë ata janë ushtar të UÇK-s dhe figura emblematike. Po ma thuaj tamam. Vjen shumë keq zoti Fevziu, do të duhet na jepni edhe neve të tjerëve fjalën se kemi ardhur. Unë do të jap fjalën të thush informacion. Them drejtë, jo thush atë që kanë vështirësi të vi deri në Tiranë dhe ju deri tash një herë nuk mu drejtu të thoni zoti Sinani çka mendoni për këtë. Zoti Sinani ju drejtova të parë thash çka ka ndodhur. Ja, jo, nuk mu drejtu. Çfarë ka ndodhur? Tash duhet të analizohet një çështje, dy çështje janë këtu. E para, kur dulën grupet e armatosura, kur u shfaqen? Tani, kur dulën bombat e Zaevit? E para, ka qenë një minutë, pyetja ashtu. Vetëm pak, vetëm pak. Po pritet të bëj, a kanë dalë grupi i armatosur apo jo? Se po më thoni, çfarë po më thonë është policia? Çfarë po më thonë se është grupi i armatosur? Çfarë po më thonë është qytetarët? Po me kënd ka luftu, me kënd ka luftu policia. Po më fat me qytetar një pjesë tani, hajtë ta definojmë gjithë. Ka qenë një grup i armatosur që ka kontestuar. Fal, nuk jam për analistëve që flas me hipoteza, apo flas me çështje të cilës informacioni që ke. E para, grupet e armatosura u paraqitën momentin kur Zaevi filloi me publikimin e bombave. Kush ishin këto grupet armatosura? Nga kush përbësh? Kush ishin grupet e armatosura? Jo, nga kush përbësh? Më parashtroj pyetje. Kjo është sigurt. Në Maqedoni ti nuk e di se shqiptarët janë pak të agjentë të liderët e partive shqiptare në Maqedoni janë të mbirë të minit. Më thatë që u shfaqin grupimet armatosura. Çfarë grupet armatosura? Nga kush përfaqësohen këto grupet armatosura? Dhe në kanë lodhë të vazhdimisht. Po. Më that që u shfaqin grupet armatosura. U shfaqen pasi Zaevi filloi të publikonte. Po, pikrisht. Kush nga kush përbëshin këto grupet armatosura? Nuk nga informacionet që qarkullojnë në internet. Po. Se qarkullon gjithçka në internet dhe diçka duhet merret për bazë, po. Shifet se një pjesë e tyne janë ish pjesëtar të UÇK-s. A, pra këtë ju pyeta. Dhe nëse flasim për këto emra të cilët përmenden deri sot, këto njerëz kanë qenë që kanë luftuar dje. Këto grupime ish luftarë të UÇK-s që u shfaqen në këtë moment. Sipas jush, u shfaqën për arsye të pakënaqësisë të përgjithshme apo sepse u shtyn nga shërbimet sekrete Maqedonës apo nga Gruevski për destabilizuar situatën. Unë nuk duhet bëj analizë pa i ditë kush janë 14 shqiptarët e vrarë Kumanov. Unë nuk mund të bëj analizë dhe të them ndodhi kështu, ndodhi ashtu. Por e vërteta është se pikrisht kur bomba për monstrën që kemi dënuar shqiptar me burg të përjetshëm, paraqitet krize e Kumanovës dhe Zaevi nuk ka mundësi. Dhe merreni shembullin sot. Sot Ali Ahmeti nuk është në Kumanov, vjen keq që e shon këtë gjendje. Mendu tha që po ashtu dhe kemi liderin e opozitës i cili pritet si heron Kumanov. Deputetët që kanë gjithë shqiptarja ka për profitu dhe janë përzën nga qytetarët. Flet diçka kjo. Tu ka delegitimin politik. Ajo që ndodhi në luftën e 2001-shit. Delegitimin politik. Delegitimin politik, po nuk i quajmë fare politikanë shqiptar Maqedonisë. Nuk ka, nuk i quajmë, ata paguën për këtë punë. Ore, ngjarja vetvete, është sponsorizuar nga Gruevski apo është spontane? Unë do të them këtë, Blendi. E di me, u them me shumë përgjegjësi. Po të mlidhemi sot në ushtarët e UÇK-s. Zi ose bardh. Do joni. Po të ketë një zë sot. Atje luajnë gjithë luajnë me zoti. Blendi do. Atje luajnë edhe Maqedonasit, luajnë edhe. Do jemi shumë realist. Fqin tjerë. Po të ketë një zë sot me zoti. Po shiko, Maqedonia është bër poligoni i shërbimeve tash juaj. Këtë e ke parasysh atë tabelën e shaut, po duken vetëm një eksperiment. Sa duar që futen në shikojnë, po duar. Po pse nuk e përmendni deklaratën e zotit Kerry kur tha që vija e zjarrit lëviz prej Maqedonisë në Kosovë dhe në Serbi. O blend, pse nuk e përmendni deklaratën e ambasadës ruse të djeshmen, ku thot, shumë rusët janë shumë transparent. Ora, një minutë, një minutë. Jo, jo, ne nuk mund të përmendim çdo gjë që na vjen mend. U po ju e stelisim i kërën lëvizje. Ma jemi të marrim vesh ngjarje. Pa të ngjarje nuk kemi si të shkojmë po. Unë po them reagimi i rusëve për intervenimin në Kumanov do të kështu. Thot. Nëse po. Forcat opozitare që sponsorizohen nga Perëndimi. Po. Tentojnë të rënojnë qeverinë Gruevski Ahmeti, do të ketë destabilizim dhe pasojë serioze. Jo vetëm aq, po do të ketë edhe luftë ndër etnike. Këtë e thonë rusët. E thot ambasada ruse këtë? E thot ambasada ruse. E thot qeveria ruse. Jo ambasada. E thot keqa thoma. Diplomacia ruse. Êshtë publikuar të si nuk është publikuar më burë. Jo sot. Parë ka tjerë është publikuar. Dhe ato kërcënojën. Do thot e kërcënojën Perëndimin. Se nëse për që... Atër e kam bërë rusët. Po çfarë po ka mundësi të shërojë. Po mirë pra, po rusët se kanë bërë duke paguar këta shqiptarët që kanë luftuar atje. Më kush janë shqiptarët? Shqiptarët atje janë dekor mëre njerëz. Pse këta nuk e kuptoni? Këtu po zotëri kush ka qelluar policinë një herë? Këta njerëz. Po ti kesh shqiptar gjithandej. Janë paguar për këtë. Po sigurisht, pse? Kush i ka paguar? Po i ka paguar qeveria Gruevski. Kush i ka paguar? Unë i kam paguar. Pra këta shqiptar që kanë qelluar ndaj policisë janë paguar nga Gruevski. Sigurisht. Janë sponsorizuar nga Gruevski. Janë sponsorizuar.
Jeni dakord ju tjerë? Janë, jo, në asnjë mënyrë, absolutisht. Në asnjë mënyrë. Vetëm një sekond të sqaroj. Mund të shprehemi kështu, të lutem. Vetëm të sqaroj, po ju s'poleni të sqaroj. Në çmimi. Po, pa vësi. Pa shive tash. Më lejo ta ndihmoj unë. Kemi 16 shqiptar. Blendi, më lejo ta ndihmoj. Nëse sot mlidhen ushtarët e UÇK-s. Dhe vetëm ka një strukturë komanduese. Ju garantoj që 99.9% sepse ushtarët flasin në gjuhën e pushkës, nuk flasin në gjuhën e politikës. Tani, në qoftë se sot është situata është aq e ndezur në Maqedoni, dhe veçanërisht pa kënaqësitë e ushtarëve që ne takohemi vazhdimisht, ne me përpjekjet maksimale për çdo vit po bëjmë uljen e tensionit duke parë. Një herë ka qenë problemi i Kosovës, të realizohet qëllimi i pavarësisë Kosovës. Dere pyetja është. Ky grup ram dakord që janë shqiptarë që kanë kontestuar policinë. Tani këta shqiptarë e bëjnë nga pakënaqësia ndaj politikës, e bëjnë se janë të paguar nga Gruevski apo nga shërbimet e UE-s. Absolutisht të bëjnë për shkakun e Maqedonisë, shkelen se drejtat e bëjnë se shkelen drejtat. Shkelen të drejtat e shqiptarëve. Po Naseri thotë e bëjnë se janë të paguar. Absolutisht jo. Absolutisht jo. Nuk e besoj këtë sepse Po, tani, ja një minutë. Të lutëm. Sina, në vetëm një minutë, se ka një informacion. Ke informacion që atë thotë? Një informacion që më vjen, thotë një deklarat se kryetari i komunës Kumanovës, që është nga Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë, thotë ka se 10 ditë që një grup i panjohur shëtitej në për Kumanov, por ato nuk marën masa. Dhe thotë policia nuk marë asë një masë, dhe thotë për atë... Ndërkohë vetëm të çtoj, ndërkohë që informacioni zyrtar është tani, që 7 muaj janë ndjekur. Tani, Alia Meti ka qenë 10 ditë në parë në Kosovë? Ka qenë. Të lutem. Çfarë bëri Alia Meti? Dërgoi listën e njerëzve që hynë në Gushincë. Dhe kërkoi nga qeveria e Kosovës që këto persona të kapen dhe të dënohen. Po çfarë ishin këta persona që hynë në Gushincë? Këto persona tash i pretendohet se janë personat e njëjtë që kanë qenë në Kosovë. Shkërkonin në Gushincë. Shiko, ata e hynë atje dhe kërcënuar se... Prej nga doli kjo që ka dërguar listën që për Gushincë. Jo, nuk ka, jo, këto janë analizë, këto janë informacione të pa... Këto janë informacione... Blendi, Blendi, Blendi nuk është kaos, Blendi nuk është kaos. Absolutisht, duhet të pranojmë... Tani, bjem dakord që një grup, po e quajmë shqiptarësh, ka qenë atje dhe ka luftuar me policinë. Ky grup ka luftuar nga pakënaqësia ndaj politikës në Maqedoni, apo se është paguar nga Gruevski për të krijuar një incident. Po ta marë, po ta quajmë, të lutëm. Ka dhe inversion të tretë, që ata t'jenë të buar nga kënajësia, por t'jenë të sponsorizuar nga Gruevski. Ba e ditur ata, ba e ditur ata, ti instrumentalizuar këtë në tërë. Nende, a flasi pak për banorët, se qëfar me ndonin ata? Qëfar me ndonin? Për arsye se sot gjatë gjithë ditës kam qenë atje, kam komunikuar drejt për drejt. Ata me ndonin që ka qenë një skenari përgaditur nga Gruevski, këtë që po e kërkon ti në pyetje. Po? Po. Për arsye se thonë se nuk kam parë njerëz të armatosur. Nuk kam parë njerëz, nuk kam parë njerëz të armatosur. Po kush ka qelluar atyre? Po pse gjatë natës nuk bën kush ka qelluar? Po tani njerëz më thoni janë shqiptar që njohim, njerëz më thoni mund të jenë të tjerë që janë shqiptar. Unë besoj fort, unë besoj. Zoti Fevzi, ju jeni shqiptar i Shqipërisë dhe e keni shumë lehtë se do t'ja futni një jastëk gjumit sonte. Ndërsa zoti Hoda, unë edhe zoti Naser dhe zoti Xhelil duhet të kthehemi në Maqedoni dhe duhet të kemi parasysh se kemi një kryeminist vetëm pak flasim me jo. Unë kam një parim. Po nuk do më fol, dhe nëse ti ke një kryeminist kriminal nga cili ke frikë, mos folë. Jo, do të flasim me dorëzat hapura. Kriminel. Atere mos folë. Vjen njeri ju me folë kur që se keni frikë për edhe. Zoti Fevziu, nuk ka frikë. Zoti Fevziu, të lutem. Zoti Fevziu, të lutem. Ko martë prej të tove, t'jap opinionin tim për zhvillimet Maqedoni dhe deri tash një pytje nuk përështrove se pse ndodhin Maqedoni kjo që po ndodhë sot. Po si, qëfar ka ndodhë? Një pytje se kemi. Po jo, më jo, po zdim qëfar ka ndodhë. Tim duha se di që ka ndodhë. Ti s'më thua që ka ndodhur dhe më thua t'jap opinionin për njësumë. Se informacioni është i rezervu. Po atere, një minutë, si mund t'japësh opinion për një gjë që ka ndodhur, kur se di qëfar ka ndodhur? Se ky është thelbi, unë pranda ju thashtë marim vesh qëfar ka ndodhur që ta analizojmë. Zhej, qëfar informacioni ke? Ma më erdi një e-mail, nga një shikues që është në Maqedoni, do në Shqiptar, dhe a i më bërë një sintez të një letër e-mail këmbimi, se më të themi letër këmbimi, në përmjet e-mailit, me një diplomat të huaj, anglo-sakson, i cili që në gjatë muajt mars, do të japë kur dalim e-mailin të akeshë, sëpse është anglisht, anglo-sakson të vëtë. Dhe do të fletë pikrisht për parashikimin e një
skenari të tillë. Po. Pa i bëni shumë i gjatë. Mund të them që sinteza është kjo. Se thua se e para një diplomatë Ankoce dhe ambasadat e Bashkimit Evropian dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës së rinë nën përgjim. Nga në autoritetet. Po, po, ata kanë vënë në përgjim. Ka një sistem përgjimi. Qëfar munden e kanë vënë në përgjim. E parë. Me gjitha të thonë këtë gjë që, tani, edhe paka shumë, në ndritë e këti imeri, ndosha mund të interpretu dhe unë këtë që pëndotë. Sëpse, se të shë, bëtë fjalë për një nevoj, do më zëshmëri të qeveris aktuale, vren në analistën vetë diplomati, për të kryuar vatra tensioni në Macedoni. Pra, se të shë, qeveria tenton. Ka informacion, diplomati mund të jetë dhe i shërbime, nuk e di, inteligjente. Do të që ka një qëllim për të ngritur tension artificialisht në Maqedoni. Pra, se thua, ndoshta, tani kjo është vazhdoi unë. Qeveria Maqedonas apo strukturat e caktuara të angazhuara me këtë kanë peshkuar, po themi, këtu një grup që merret me drogë, këtu një grup, po themi, tubim të paknaqurish të ishu QK-s. Këtu një grup tjetër idealistësh romantik që i kam të ta mbaroj. Po, patjetër. Dhe i ka instrumentalizuar? Jo, nuk i ka instrumentalizuar. Mund të ketë vënë, i ka kryzuar itineraret e tyre. Kjo është strategji që nuk shpegohet në televizion. Është një njëhet kjo, për shumë zotria që vjen nga taktikat ushtarake e di. Dhe një nga këto grupet bie në këtë kurthin. Pra, dhe reziston. Dhe gjitha kjo, zhurm shumë e madhe, dhe gjithë kjo, gjitho vrima muri ka i të ndaje, spektakulare, janë për të justifikuar që për bëtë një betej shumë e madhe. Po. Beteja mund të këtë qënë, që e vjen, mund të këtë qënë 5 pushkë, dhe këta kanë sulmuar me kalibër të rëndë, basi kanë bërë atë kërdi, kanë futur armë të kalibrit madhë, për thënë që gjoja o përgjigjet. U ka për të Pra, do më thënë, është, kjo është hipotezë prapë. Jo, jo, nuk është hipotezë, është, se thua është, një version që diplomatët anglo-saksona, po perëndimor në Maqedoni, e druanin këtë situatë. Dhe bile, është një mail që ja dërgon një gazetari, pikisht për të thënë që keni kujdes e të atyre sensibilizoni shoqërinë civile, sepse është ky skenar. Pra, ti e di se janë mënyrat që diplomacia komunikon me shoqërinë civile. Lindi ka patur më shumë forma dhe më shumë mënyra. Më lidhni pak me batonin telefon, lutem, po? Ka patur më shumë forma, më shumë mënyra se si autoritetet policore, qoftë njësitë speciale, po ka patur edhe njësitë të tjera që kanë tentuar ta dramatizojnë këtë zhvillim. Përveç faktit që aty ka qenë izoluar në fakt gjithçka, kur po flas pe nga vendi i ngjarjes, mënyra se si transportonin persona të plagosur, shembull. Po. Ata i sillnin tek gazetarët për t'i parë. Po. Ndërkohë që asnjë informacion tjetër nuk e bënin. Po jemi nuk mund të flasim politikisht pas sqaruar ngjarjen. Jo, sepse ka shumë rëndësi kjo. Ka rëndësi zoti Fevziu. Do ta mbaroj emisionin po zoti Fevziu. Investigativ do. Stonë ju që Po jo, mund të flasim për zoti Fevziu. Po duhet të bëjmë pas ngjarje se nuk mund të flasim për. Do ja ta mbaroj. Vetëm një sqarim. Mbaroj çfarë kishe, po. Jo, thash ka patur mënyra shumëta që u dukni nga policia për ta dramatizuar këtë zhvillim, gjë që lënin shumë pikpyetje në fakt për të hapur në fakt pse ndodhi. Nga perceptimi që patët ju 4 ditë atje, çfarë keni një ide çfarë ishte? Në çfarë aspekti? Ishte një gjë inskenuar apo ishte një gjë reale? Pra ishte një luftim real apo ishte diçka inskenuar? Kishte shumë dyshime marr parasysh edhe çasjen, shembull nuk po e marr vetëm timën për arsye se unë mund të jem subjektiv. Shembull, mund të prekem për UÇK-n. Tha shembull. Por je gazetar këtu. Po jo, e qartë, po ideja ishte edhe çastja. Do mund të prekë mia, po kur vi këtu do të zbardh ngjarjen, po. Ishte çastja edhe çndrimi edhe i medieve ndërkombëtare shumë dyshues për një zhvillim të tillë. Që nga fillimi. Dyshues në shkuptim. Dyshues se çfarë po ndodh aty dhe kush po e bën luftën me kën. Kush po e bën luftën me kën? Ja një rast, do thot organet kompetente, prokuroria ka dalë në vend ngjarje pa avokatët e njerëzve të akuzuar dhe bën hetimin. E dini jo, kjo është hetim jo ligjor. Jo, prokuroria e tonë, pa avokatë. Jo, sipas legjislacionit Maqedon. Jo. Prokuroria nuk guxon ti
të bëj hetim në vend të ngjarjes dhe të mbledh prova atje. Hetimin në vend ngjarje bën prokuria, nuk i merr dot në pyetje pa pranimin e avokatit. Zoti, hetimin në vend ngjarje prokuria e bën pa persona. Një avokat kështu më sqaron do të thotë se sqaron ta kasiru gabimin ata sqaron. Mirë, a ka sqarim? Sa prokuria ka tagrin të hetoj gjithçka dhe të ngrej çdo akuzë, por nuk ka drejt të pyes pa pranimin e avokatit. A ka sqarim të futet? Hetimin e bën vet, nuk është e vërtetë. Blendi, a ka sqarim të futet ose BE-ja 2 orë pas krim teknikës dhe pjesës forenzikës? Ata që po kërkoni të futeshin për 3 ditë? Ç'do më thon kjo? Kjo do të thotë se ka patur një hapësirë shumë të madhe për tu inskenuar gjithçka, për tu vendosur gjithçka? Atëre, ma lidhni dot batonin? Atëre, spotet publicitare kthehemi të lidhemi edhe një herë me batonin. Jemi rikthyer sërish transmetim drejt për drejt në emision të fokusuar se çfarë ndodhi në Kumanov. Në fakt kemi shtruar dy pyetje në Facebook. Më nxjerr edhe një herë të lutem të dy pyetjet në Facebook. Në Facebook në opinion TV Klan, pyetje që lidhen me ngjarjet në Kumanov të 40 orëve më parë, si e komentoni qëndrimin e qeverisë Tiranës për ngjarjet në Kumanovës dhe si e komentoni qëndrimin e partive politike në Maqedoni për ngjarjet e Kumanovës. Nuk e di nëse regjia mund të mlidhi pak me Baton Haxhiun. Më shkruajti që mund t'i japi një version ti për ta zbardhur realisht ngjarjen që ka ndodhur. E keni Batonin telefon? Baton më dëgjon? Baton më dëgjon? Në qoftë se dëgjoni ju, se unë se dëgjoj Batonin. Pa, ka një po, Nazarko. Nga gjithë versionet që po qarkullojnë këtë studio, nga ato që kemi lexuar, po. Do në disa momente ose disa element koincidojnë. Që janë? Doën çfarë? Mund të ketë patur një grup njerëzish që o janë janë nxitur, po. Që të jenë të pranishëm aty një pjesë prej tyre. Një pjesë mund të ketë bashkëpunuar vërtet me shërbimet sekrete maqedonase. Një pjesë kanë qenë idealist vërtet, por që i bashkon një emrus janë shqiptar. Pra ka qenë një grup që ka kontestuar. Janë shqiptar, po. Dhe që aty ka patur një përplasje të armatosur, edhe ky është element që koincidon. Dhe ka një element tjetër që se ne do merrem me element që janë të sigurt, po. Jo me element hipotetik. Ka një e sigurt është që ka ndodhur një përplasje po, me. Po pra, ka një element tjetër zyrtar që është fakti që mbledhja e Këshillit të Sigurisë së Maqedonisë. Po. Në cilën kishte përfaqësues edhe të opozitës maqedonase, kishte edhe të opozitës shqiptare, kishte edhe të BDI-së, e cila kishte thënë që unë nuk e njoh këtë si autoritet. Dhe që mbajti zi për viktimat e ngjarjes, edhe PDSH-s. Pra këtë kuptim, kjo prani në Këshillin e Sigurisë Maqedonisë, e gjithë faktorëve, jep deri diku një lloj kredibiliteti kësaj që versionit zyrtar që ka ofruar qeveria Maqedonisë. Me element plus ose me element minus. Pra, një nga viktimat nga radha e policëve që është shqiptar. Po, pra. Por, po, një nga 8 policët e vrarë është shqiptar. Në këtë kuptim, këto janë elementet e sigurt mbi të cilët ne mund ndërtojmë analizën. Elementi i dytë, që shumë i rëndësishëm është fakti kush përfiton nga ajo që po ndodh. A përfitojnë shqiptarët nga ajo që po ndodh, pra qoftë edhe nga rezistenca, nga përplasja armatosur me qeverinë e Maqedonisë, apo përfitojnë qeveria e Maqedonisë? Shpeshherë ngjarjet në hapësirën e Jugosllave kanë qenë të tilla, edhe në hapësirën tonë, edhe në Kosovë, që shpeshherë për shkak të përshpejtimit të ritmit ngjarjeve, të kohës ngjarjeve, mund të kemi shkuar në zhvillime që e kanë gadalsuar apo kanë kthyer mbrapa për statusin shqiptar. Po. Për shembull, për demonstratat e 81-shit ka një version sipas cilit zhvillimi i tyre i parakoshëm ndaloi atë proces përparimi të statusit shqiptarëve në Jugosllavi. Pra, nëse deri në 81-shin shqiptarët kishin komunikim me Shqipërinë, kishin universitet, kishin largim të serbëve gjithë tjetër. Demonstratat e 81-shit. Një pyetje, Nazarko, që ty direkt tani te kjo. Po, kjo situatë tensioni përplasje të vrarësh. Kujt i Leverdis në Maqedoni? Tu bëjmë dakord me atë që thonë një pjesë të tyre kolej bie Gruevskit, absolutisht. I Leverdis Gruevskit. Absolutisht. Kjo është cilësi. Po pra majorancës tani. Gruevski dhe Aspiti kanë nevojë që nxisin konflikte në Maqedoni, dhatë konflikte etnike. Shumë e thjeshtë që pra e kanë nxitur ata konfliktin, se po marriten këtë, pastaj kthesh prapë te ngjarja. Ndodhi ngjarja, nuk ka rëndësi si ndodhi. Kjo ngjarje kujt i Leverdis më shumë? I Leverdis Ali Ahmetit dhe Nikola Gruevskit. Sepse ato duat shmangin përgjegjësinë për krimin që kanë bërë gjatë 9 viteve të bashkëpunimit. Janë krime se kanë suspenduar rendin kushtetues të Maqedonisë. Si e kanë suspenduar? Ne kemi shtet
Ne s'kemi gjykatë. Fjalë përgjithshme, s'kemi shtet, është fjalë përgjithshme. Po me fjalë përgjithshme nuk mund të flasësh. Ju e dini se shefi i policisë zgjedh prokuror dhe gjykatës, e dini se shefi i policisë ka caktuar se çfarë vendimesh gjykata duhet marrin? E dini ju se shefi i policisë caktuan se çfarë lajmësh? Cilin rast? Ket biseda të përgjuara që i publikon opozita. Do të tregon shefi i policisë thotë ne këtë prokuror do të kam tani përgjime, ti japun tre përgjime i kam këtu të renditura. Do thotë ne jo vetëm që s'kemi demokraci, ne s'kemi shtet. Atje ka një grup kriminal. Ja, nuk kemi shtet është përgjime. Të lutem na serse kjo është fjalë përgjithshme. Edhe Shqipëri nga mëngjesi darkë thonë nuk kemi shtet, këtë do të thotë. Rendi, shiko, rendi kushtetues. Kemi një rend kushtetues, ke parlament, ke qeveri, ke gjykata, ke media. Atje ke vetëm një grup njerëzish, është kryeministri me kushëririn e tij, shefin e policisë, edhe me Ali Ahmeti. Përse merr vota Gruevski? Është një inxhiniering, është një inxhiniering i që menaxhon mënyrën e marrjes vota. Mos mendoni se Gruevski dhe Ali Ahmeti marrin gjithë ato vota që i prezantojnë para. I vjedhin sigurisht. Diçka vjedhin, diçka korruptojnë. Diçka pse merr vota? Sistemin zgjedhor. Ju e dini se prit se pastaj shpërndahemi shumë. Një minutë. Vetëm vjedhje. Për shembull, po ju nëse për në prag të zgjedhjeve rritni pensionet. Nëse në prag të zgjedhjeve jepni subvencione për buqit. Nëse në prag të zgjedhjeve po atëre duan marr pushtet, në qoftë se ai fiton me vota, është teknik politike. Si do bësh po fitoj me teknik politike? Ajo është aspekt politik. Ajo është keq përdorim pushteti, ju nuk guxoni, e dini se në kodin elektoral në Maqedoni në trem Kosovë dhe Shqipëri i nisin. Po nuk është ashtu më burs, është ligj, duhet respektojnë ato. 3 muaj deri te dita periudha para zgjedhore. Ato e kanë të ndaluar ti bën ato punë. Shkelin ligje, s'ka ligje. Fale, mund të t'japim një mesazh. Qetë ta shpjegoj pse fitojnë. Të dy partitë, përfshi edhe PDSH-n, mos ta amnistojmë, se këto janë bashkë në qeveri, njën ajo është një hije, por realisht votat bashkë i kanë. Tani, FMR-ja ka ngrit një sistem piramidal të tilë që njerëzit i ka lidhë me vota. Dhe punsohet nga çdo familje një person, dy person, tre persona, dhe këta njerëz përdoren në formë të fushatës. Edhe te pala shqiptare e kemi të njëjtin, përfshi dhe liçenasit të cilët vazhdimisht si refugjat përdoren në fushat zgjedhore në Maqedoni. I merr votat apo si merr votat Gruevski përmes këtyre teknikave? Personalisht mendoj se Gruevski do të shifet në zgjedhjet që do të bëhen tani i presin. Jo, nuk i merr. Jo, nuk i merr. Nuk i merr, por ka ngrit sistem të tillë që mbush kuti. Kemi një listë zgjedhore. Vetëm pak kemi një listë zgjedhore në Maqedoni e cila kontestohet 200.000 së më lash mendimin të shprej. Cili është kredibiliteti i zgjedhjeve nëse lista zgjedhore nuk është e pastruar? Vetëm të lutem, ta përfundoj mendimin. Ta përfundoj mendimin për shkak se sonte këtu u bë një mish mësh, unë nuk munda mendimin tim të shprej. Si thaj si vidhen votat? Jo, nuk më duhet fare si vidhen votat. I fiton votat dhe si fiton. Ne kemi një listë zgjedhore kontestuese në Maqedoni, dhe kjo listë zgjedhore këtë e konteston edhe opozita maqedonase. Edhe në Shqipëri kemi ne. Çdo herë që del lista e kontestojnë. Nuk e di unë Shqipëri, kemi problem që mos ta krasim Shqipërinë me Maqedoninë, të lutem, nuk është një paralele. Sa ti ke më shumë votuese sa banon. Le më ta mbaroj një paralele, sa më lat mendimin ta mbaroj. Ti ke më të për votuese sa banon. Nuk arrita ta zhvilloj. Këto votues fiktiv. Këto votues fiktiv sigurojnë fitore partisë në pushtet. Pra e vjedh pushtetin. Po çka i bën? Jo. Pse nuk proteston publiku kur i vjedhën votat? Po çka po ndodh Maqedonia? Po shihni çka po ndodh para Shkupit? A nuk po shihni se qytetarët po protestojnë? Dy javët e fundit ka. Dy javët e fundit vazhdimisht është protestuar. Po Gruevski ka ja 10 vjet që i vjedh votat. Vazhdimisht Maqedonia është protestuar. Po kjo po ju spolindi. Gruevski në pushtet e ka sjell establishmentin e Maqedonisë. Ju mendoni se Gruevski në për Gruevskin të vinte të bëhesh ta kryeministra e kush do bëhesh? Cili është establishmenti i Maqedonisë? Jan shërbimet, janë intelektualët, janë mediat, janë do të thotë ju mendoni se janë establishmente, ato formalisht quhen shoqëri civile. Është jo, është biznesi. Jo, shiko. Jan biznesmenë që vendosin. Ky është edhe Shqipëri këta vendosin. Biznesmenë. E pa atëherë që kemi Delbi, fal, themi diçka. Po, jemi në kushtet e një regjimi. Kë favorizon kjo situatë Maqedonisë? Sigurisht favorizon Gruevski. Pse? Sepse i krijon mundësinë që të krijojë një val presioni edhe mbi opozitën, po, edhe ta delegjitimojë atë në sytë e opinionit publik,
në mënyrë të tillë që të uli sa do pak besueshmërinë e akuzave të vjetra që kanë filluar duke qenë nga opozita, që janë thveshur, po. Ajo që kam dëgjuar nga përgjimet e Jankullovskës me shefin e shërbimeve sekrete është kriminale, si bisedë, shkelje ligje të gjitha. Prit, pikërisht pra, ajo që ti e dhe kjo destabilitet shkon në favor sigurisht në favor të atij dhe pse jo edhe të asaj të një lloj përplasje, do të thonë nëse ne shohim nga këndvështrimi i përplasje gjeopolitike të fuqive të mëdha, ajo shkon edhe në favor të Rusisë, e cilës i intereson një përplasje me perëndimin në një territor si Maqedonia, që gjithmonë ka qenë bankoprov, ku fusin duart gjithë fuqitë rajonale dhe fuqitë ndërkombëtare. Po, ajo që doja të thoja, ajo që doja të thoja është janë në Maqedoni ekzistojmë në kushtet e një regjimi. Do në qovë se një qeveri fiton 2 herë, fiton 3 herë, fiton 4 herë zgjedhjet, atëherë i ka mundësit që t'i fitoj edhe për herë të 5 në qovë se nuk rëzot me armë. E para, e dyta, do duhet pranojmë që analitës nuk është ka që këshu bardhezi, Gruevski, nuk është një autark ose një diktator i cilë nuk bënd disa punë të mira për popullin e vetë. Në qofë se shkel ligjin, atërë e Kojonova është... Ashtë sënë demokracia. Këto janë si edhe kriminale. Është dikush i cili me atë regjimin e vetë autokratik ka arrin që të rrisë ekonominë e vëndit vetë. Arrin që të ruaj eksportet më të mëdha se sa importit. Arrin që të tregoj dinjitet mërdhenit rajonare. Së duhet të jemi këshu kaqë bardhë e zi dhe temi që Gruevski ka gjithë këshia. Tu problemi është e faktori shqiptar. Faktori politik shqiptar, ata që ullon, që bën zi, që mbajtën zi për parë, është i faktori që nuk reflekton atë që është forca demografike e shqiptarve në Maqedoni. Nuk e kanë rritur fuqin politike të faktori shqiptar, nuk e kanë rritur një qeverisë e Maqedoni. Pse? Sepse po të shikojmë nuk ka qarkullim elitash. Janë njëtët lideri që janë kryet BDI-s, në kryet PDSH-s, dhe që imbajnë në kontrol jetën e shqiptarëve si feudal. E dyta, nuk kanë kontrol në vendimarje. Fakti që hynë Ministri e Brançme, hynë Ministri e Mbrojtjes, ndodhin gjithë ato që ndodhin dhe faktori shqiptarë vetëm pranon ato që ndodhin, qofta e në opozit, tregon që faktori shqiptarë të nuk kontrolon asgjë, kontrolon vetëm qershat e kashtës. Faktori shqiptarë nuk ka pushtet ekonomik. Bizneset, kryesore, produset, tjera, ti janë duart e Maqedonësve. Faktori shqiptar nuk ka gazeta, nuk ka televizione. Pra është një faktori dobët dhe ky është problemi më i madhë, do më thënë që dhe... është i dobët apo i korruptuar nga Gruevski? Është të dyja bashkë dhe këtu shkojmë tek një moment që lidhet me Shqipërinë. Shqipëria politike ka gabuar duke mos qënë faktor kohezivi i shqiptarëve atje. Por ka lutur her me menduin, her me alion, dhe në këtë kuptim nuk i ka shërbyer ati... është përpjekur të ullje si ullë do. Jo, një minut, tani kemi një farë përpjekje të Ramës, ta shikojmë nëse do t'ja rria po jo, por kështë momenti që se shqiptarët janë të fortë vetëm kër janë bashkë. Në momenti kër janë përqarë, si pas parcelave të veta, njeri BDI-a, tjetëri PDSH-a, njeri Maqi, njeri që... Atërë në eme të zotë. Po, shfarë, përse i konvenon Gruevski këtë kjo situatë? E para duhet të thënë, nuk do vënohem shumë për mos marë kone... Jo, s'kele përfajë. Po, falenderoj. Maqedonia është futur në një udhkryq jashtëzakonisht të rezikshëm. Gruevski gjatë gjithë kësaj periude të regjimit të vetë totalitarë, nëndvjeqarë, ka bërë një politikë e cila është një Maqedoni pa shqiptarët, ose një Maqedoni me shqiptarët të dorës dytë. Të dorës dytë. Qëto me thënë me shqiptarë të dorës dytë? Këto që i kemi sot. Shqiptarë të dorës... Kushin të dorës parë dhe dorës dytë? Dhe kush qërë dorës parë, kush qërë dorës dytë? Të dorës... Nuk thash të dorës parë, thash të dorës dytë, shqiptarë të dorës dytë. Kur janë dorës dytë, duhet këtë dorës parë. Kush është dora parë, kush është dora dytë? Ali Ameti, me ndu thashi. Janë dorës parë, dorës dytë? To janë dorës edhe dorës parë, edhe dorës dytë. Sepse këto mësë miri i kanë shërbyer gjatë gjithë kësaj periude regjimit totalitar të Nikola Gruevskit. Ato që u hodhë si ide që a votohet Nikola Gruevski, absolutisht që votohet nga Maqedonasit. A votohet Ali Ahmeti nga shqiptarët, pa dyshim që votohet nga shqiptarët. Kriza është shumë e vërtetë. Të lutem më lë të ambaroj analizën, sepse nuk dhe. Problemi ka filluar... Problemi... Përse votohen? Votohet sepse... Përse votohet Gruevski i pari? Sepse para zgjedhjeve parlamentare, në qësë ju kujtohet, Nikola Gruevski kërkoj mbështetjet fuqishme nga Maqedonasit, duke ju thënë që unë dua shumicën absolute që të mos mvarem nga shqiptarët. Dhe e mori. Dhe e mori.
të njëjtën gjë në një mënyrë më të butë kërkoi edhe Ali Ahmeti dhe e mori 19 deputetë shqiptarë. Në votim ama. Në votime. Absolutisht. Ka pasur edhe parregullsi, ka mirë, pasur parregullsi edhe kanë votim vazhdimisht. Por parregullsi, ky deformim rezultati nuk mund të jetë. Absolutisht. Pra ju thoni, votuar, rezultati nuk është tërësisht i deformuar, jo, po është korrigjuar. Në asnjë mënyrë. Pra është rezultat real që mund të ishte. Është rezultat. Tek maqedonasit është rezultat real edhe tek shqiptarët. Tek shqiptarët është real sepse në Maqedoni nuk ekziston opozitë. Kam një pyetje. Në si mundet që një qeverisje që bën skandale të tilla siç janë Përgjimet e Jankulovskës me Mihajlovin, po, që fut në burg me dënon burgim përjetshëm njerëz të cilët deklaron që i kanë marr dëshmi duke i rrahur për ta pranuar aty, që i përçmon shqiptarët dhe i quajnë qytetarë. Si votohen? Këtë nuk e ka bërë vetëm regjimi i Gruevskit, të lutem. Këtë nuk e ka bërë vetëm regjimi i Gruevskit. Kjo histori është ndëgjuar dhe e provuar. Gruevski është represiv dhe me maqedonasit vet. Të opozitës po. Pa dyshim. Koha tregon që ai. Atëre pse votojnë? Koha ka treguar që ai eliminon çdo kundërshtar dhe çdo njëri që mendon ndryshe nga ai. Po ka një pikë pyetje se ky është Elbi. Përderisa votohet, pse votohet? Votohet sepse ai pak a shumë ka realizuar me përpikmërinë më të madhe atë që tha dhe zoti Nazarko. Të lutem, ta mbaroj analizën, të lutem. Atë ka realizuar me përpikmëri. Unë kam punë, dhe të opozitës maqedonës. Zoti Fevzi, unë kam qenë në qeveri dhe e njoh pak a shumë mirë mënyrën se si punon. Ju keni qenë ministri Gruevskit, po. Çdo më thënë. Ai është një njeri i palodhshëm për të realizuar programin e vet politik. Edhe këtë gjë e bën në mënyrë perfekte. Problemi më i madh është programin e publikuar politik? Programin e vet me cilën ai merr mbështetjen e votave tek maqedonasit. Çdo kryeministër atë duhet bëjë. Të lutem, të programin që të lutem, ku lind problemi? Ku lind problemi? Unë e kam thënë edhe disa herë. Ku rrezikohet Maqedonia në këtë mënyrë se si i shërben Ali Ahmeti dhe si i kapitalizon votat dhe mbështetjen e shqiptarëve? Duke qenë në një situatë që Ali Ahmeti bashkë me Mendu Thaçin, mendoj unë dhe jam shumë i bindur që janë në hipotek tek Maqedonasi dhe tek Nikola Gruevski. Nuk gjej arsye tjetër politike se si këta dy lider, mundën të nështrohen në mënyrë të pa kompromis Nikola Gruevskit. Mbetemi këtu, që do më thëmë, sepse këtu më kryon një kaos me shikusin shqiptar. Të lutem. Që do thotë, kemi një kryeministër që ka një program politik, thonë ju, po, për cilin votohet dhe pastaj e zbaton. Deri këtu, çdo gjë është korrekte? Çdo gjë, absolutisht çdo gjë është Bushadi, korrekte. Bushadi, ja një minutë, Bushadi, ose mbaroj. Po, të lutem, ta bëjmë dialog, sepse do të ndëgjoj. Dakor, po deri këtu është korrekte. Në qoftë ka një program politik, të cilin e zbaton, ka një program që ka mundësi të zhvillohet. Por ai harron vetëm një gjë, zoti Fevziu. Zoti Fevziu, ai harron vetëm një gjë. Zoti Fevziu, ai harron një realitet shumë të rëndësishëm në Maqedoni. Ai harron që në Maqedoni janë mbi 700 mijë shqiptarë. Po. Të cilët ai në mënyrë kanë qeveri shqiptarë. Ai sot është shumë e vërtet. Ai sot ai sot në qeveri. Jo, ato zgjedhin secili shqiptar do të bëjë. Jo, mua nuk ka zgjedhur. Jo, nuk e besoj kështu, nuk e besoj. Nuk është kështu. Jo, jo, mua zotrinë ka zgjedhur ai që do të kishin në asnjë mënyrë. Po kishin ato njerëz. Jo, jo, jo. Përgjithshëm. Nuk do rini në qeveri. Ai përdor edhe një metodë tjetër të që është i korruptimit masiv të çdo udhëheci i cili. Po për çfarë e korrupton kur fiton vota? E korrupton për të shërbyer më së miri për projektet madhore që ai ka. E përmendi zotin Nazarko. Baza e demokracisë, çdo vend botës është vota. Absolutisht, por nuk është menaxhon pastaj mban përgjegjësi. Absolutisht, por nuk është baza që ai të luajë. Edhe Putini e pavarur. Po, zoti Fevziu, Putini po duhet të funksionojnë gjithë levat e demokracisë që bëhet. Patjetër, zoti Fevziu. Patjetër, po thjesht se po hyjmë në debat teorik fare, po si ta mbaroj analizën time, të lutem shumë të shkurt. Po. Projekti i tij bie ndesh me pritshmëritë dhe me të drejtat e shqiptarëve. Ai është futur në borxhe dhe ka bërë investime të jashtëzakonshme në shkupin 2014. Shqiptarët janë të papërfaqësuar edhe pse sot kanë 2 zëvendës kryeministra dhe 5 ministra në qeverinë e Republikës së Maqedonisë. Shqiptarët janë ofenduar në mënyrë sistematike nga enciklopedia e cila doli dhe e mbështetur fuqishëm nga qeveria e Republikës së Maqedonisë. Shqiptarët janë të diskriminuar me raste të montuara siç është Sopoti, siç është Brodeci, siç është Mostra dhe të gjithë këto. Këto janë një faktor shumë i rëndësishëm që ai luan me këtë kartë
dhe ai deri... ka shqiptarët në qeveri. Ai ka shqiptarët në qeveri, ta shqiptar, ta shqiptar. Po mi pra rregull, po i ka. Absolutisht që i ka në dekor, por këto shqiptarë që janë në qeveri sot, ne i shohim që dy ditë po digjet Kumanova, po vriten shqiptarët dhe ka një errësirë totale, siç thuan, edhe siç po bëjmë një analizë këtu dhe kjo është arsyeja që mua më shtyn të mendoj se nuk pyetja ime është, pse shqiptarët i votojnë prap kur janë të pakënaqur? Jo, më nuk do t'i votojnë. Po nuk do t'i jesh gjë tjetër, janë tre palizje dhe i kam votuar. Jo, je sigurt që më nuk do t'i votojnë natën? Kjo është gjë tjetër. Bushati, Bushati, një minutë. Çfarë, pse e favorizon Gruevski në këtë situatë dhe si shpjegohet suksesi i tij në Maqedoni? Gruevski ne e favorizon sepse laku po i mblidhej në datë 17, opozita kishte paralajmëruar miting të madh ku mund të bashkëngjiteshin dhe shqiptarët. E gjithmonë e favorizon sepse e kanë bërë liderët tanë, jo mos e bëjnë në Maqedoni. Pra kur ti e sheh popularitetin në rënje, e vetmja kartë që të ngelet është nga ta kthesh një konflikt demokratik. Pra, nga të bëhet diskutimi, a i kemi gjykatat të blera, a i kemi shërbim... A i kemi standarte demokratike në nivelin e duhur. Ta bësh shqiptar kunder Maqedonve. Dhe kjo është e vetmja shpresë. Kanë rënë liderët shqiptarët Maqedonisë në këtë loj? Pa dyshim, ata e kanë humbur gjithë. Unë i quaj Kuisling. Si i quaj Kuisling? Po, pa dyshim, pa dyshim. Vetëm marrin rrogat, korruptohen, sigurojnë vende pune për disa njerëz, por aspiratat e shqiptarëve nuk i mbrojnë më, asnjëra parti as tjetra. Problemi tani është me mënyrën si e shohun gjendjen, urgjentisht me ato që kemi parë, BDI-ja duhet të dilte nga koalicion. Duhet të dilte nga koalicion? Duhet dilte pa tjetër. E vetëmja dyshim dhe ky do ishte për cilin, për rastin e Kumanovës apo në përgjithësi për përgjimet që janë bërë dhe janë publikuar nga opozita. Në përgjime del jo aq keq, po del keq dhe BDI-ja dhe gjithë klasa politike shqiptare. Por i vetmi problem është që parimisht duhet dilte. Po. E vetmja kletshk e kësaj është një kletshk taktike dhe jo parimore. Në qoftë se BDI-ja sot do dilte nga koalicioni, mos do i shërbente më shumë politikës së Gruevskit për ta çuar përplasje, pra e kupton, ja dhe mua shqiptarët trafuan. Ky është reagimi pra që vjen nga një, domethënë, kemi një qasje taktike, që është kjo që them unë, po prap unë po do mendimin tim midis dyja, midis qasjes taktike dhe qasjes parimore, është që ata nuk kanë më vend tule në tavolinën e Gruevskit. Nëse BDI-ja del nga një burim, po e quaj që un kam një lloj besimi në Maqedoninë, thotë që nëse BDI del nga qeveria, kriza transferohet nga intraetnike në interetnike dhe harrohen përgjimet, abuzimet me pushtetin dhe tjera. Ndërkombëtarët kanë bërë presion të madh që një hap i tillë të mos bëhet. Është ky risk. Gjej. Nuk mund të ketë në Maqedoni krizë, nuk mund të ketë përplasje etnike në Maqedoni. Mes krizë, nuk tha përplasje. Jo, krizë. Transferimi i problemeve shqiptarë në Maqedoni. Gjej. Qoftë se Gruevski vë veten në rolin e viktimës, pra ja shqiptarët më tradhtuan, këtu po bëjnë me ushtrirë, po, kjo mund të krijonte një fabul tjetër. Unë mendoj se situata, ajo që ka ndodhur në Maqedoni dhe ajo që ka po ndodh, duhet të parë minimumi, doon, minimalisht të tre nivele. Po. Po fillojnë nga nivelli më i padukshëm, që nuk e përmendëm, që është nivelli gjeopolitik. Në 9 maj që ndodhi kjo gjë në Kumano, kjo tmerr, ndodhi një gjë tjetër shumë e habitshme. Në paradën ushtarake në Moskë, kishte trupat elit të Republikës Serbisë, që marshonin në mënyrë putiniste, dhe kishin Ciprasin, që po ashtu po. Bashkë me atë të trashëgimtarin e Chavezit nga Venezuela, atë të Palestinës, dhe me presidentin kinez, aty duke... Kush ishte nga Maqedonia? Ishte dhe presidenti i Maqedonisë, por nuk... Po, ishte Ivanovi. Pra, ndërkohë që gjithë perëndimi kishte... Abandonuar. Pra, unë mendoj që e duhet ta shoh në këtë optik, vetëm një minutë, nuk përjashtohet gjithse asesi që të përdoret Maqedonia, nga shërbime shumë të kualifikuara sa analiza jonë këtu, patë të shumë herë, për të eksportuar destabilizim, si shë do vënë për rastin e Ukrajinës. Pra, Vladimir Putin është
është për vërtet një mjeshtër i madh, se vjen nga shërbimet, dhe si thua, ka një përbetim për të eksportuar krizë, pra për të ulur Bashkimin Evropian dhe Bashkimin e Amerikës për ta marrë konsiderat ashtu si është. Është kjo një hipotezë shumë e fortë, sepse lidh trekëndshin Beograd, Shkup, Athim në këtë moment. Po. Ky është niveli, po themi, hipotetik, jo i përjashtueshëm, i sulmueshëm nga gjitha anët, sepse këtu nuk ka prova. Por këtu vijat e forcës dhe analiza e vijave të forcës të çon në të provuarit e kësaj gjë. Niveli dytë, pa diskutim, që unë mendoj se në interesin e Gruevskit, i cili i ka kompaktësuar Maqedonën, ne nuk mund, ne vërtet e shohim, do ta shohim, jam dakor ta shohim tek vetja, shumicën e gjëra, por ama, si referencë nacionale, pra ëndër nacionaliste të identitare të Maqedonasve, Gruevski e ka mishëruar dhe jam dakord me faktin që vota një pyetje i ka përfunduar projektin megalomani i tij Shkupi 2014 kanë filluar ti ndryshken përmendoret ende po u vendos nuk ka rëndsi po flasim për cilën kompaktësi po flasim për zgjedhjet që do vinë po flasim për zgjedhjet që fitojnë opozita maqedonase çdo ditë është në rrugë lideri opozitës maqedonase pritet se të bëjë doktrina Gruevski është në rrënje votat maqedonase ai është zgjedhur si lideri Luani, Tigri, Aleksandri Vogënoje. Shumë bukur e ke, plotësisht ke drejt. Plotësisht ke drejt, por doktrina politike Gruevski është duke rënë Maqedoninë. Qytetarët e Maqedonisë nuk e pranojnë më këtë doktrinë. Stop një minutë. Ne emër qytetarëve të Maqedonisë nuk flet dot asnjëri nga ne. Tani. Se më dali dikush të qytetarë të duan. Mund të shprehë faktat. Ne emër qytetarëve jo, shprehin ne sipas mendimit tim. Ka shumë zoti Fevziu. Jo, ne jemi shqiptarë. Shprehim mendimin tim. Ti ke drejt, po unë nuk kam lënë asnjë politikan këtë studio të më flasë në emër të popullit. Unë jam politikan. Po, jo, për në emër të popullit, jo, thuj, si pas analizës time, si pas analizës time, qytetarët po e refuzojnë. Doktrina politike Gruevski është momentet më dobta. Në emër të qytetarëve nuk është mirë me fol pak pas. O një sondazh, o një votim, o një referencë. Atëre. Po folëm në emër të popullit. Referenca e rezultateve elektorale të Gruevskit është impresionuese. Siç është impresionuese, Arja Meti tek shqiptarët që merr pjesën në luan. Përse mor vlla, përse? Tani, një sekond. Para syve sepse. Shumë retorikë është bërë, e shëndetshme ose pa shëndetshme, që në një formë ose një tjetër, votat e shqiptarëve që të peshojnë më shumë, duhet të bashkohen. Deri vonë kredencialet e Arja Metit, i cili nuk është përzier detyra qeverisë vetë si person, asnjëherë. Nuk ka firmosur asnjëherë. Në popull ekzistojnë 2-3 interpretime. Një interpretim thotë që ai është nuk është mirë, është smur. E kanë dhe helmuar madje. Dyshohet që e kanë helmuar, se zë parapër Xhaferit ekziston kjo hipotezë. Populli voton mbas kësaj perceptimi. Hipoteza dytë është që se thuash, nuk kupton nga qeverisja dhe ata që kanë rreth e kanë vënë minorancë e manipulojnë. Po. Dhe perceptimi tretë është që mund të zgjohet Aliu dhe do t'i vër përpara këta. Gjë që nuk ndodha s'kjo. Po. Këto tre hipoteza dhe mbi një fjalim dhe mbi spaletat e komandantëve që ka pas, ai vazhdon merr majorancën e votave. Unë mendoj që ngjarja Kumanovës, se këtu e mbyll, pavarësisht se intereson momentalisht Gruevskin, do të kthehet shumë shpejt në autogolin më të madh Gruevskit. Parasysh sepse kjo do ndaj njëri mirë dhe do rrëzoj moralitetin e bashkëqeverisjes së Gruevskit dhe të Arja Metit në qoftë se nuk bë... A e favorizon Gruevskin dalja e BDI-s nga qeveria? Unë mendoj që momentalisht mund të favorizoj për para elektorat Maqedonas, po herët avon do të marrë pretekstin e ndërkombëtarëve për të rrëzuar. Ka kërkuar votat me këtë paru, më lëni mos varen bashkë. Ti ke të gjitha vetë. Nuk e merr dot, nuk e lë pasi ndërkombëtarëve. A mund të Gruevski të formojë qeveri pa shqiptarë?
Si? A mund gryesë me shifra e krijon. Pra i mund vendosë diktaturën, mund i vendosë tanket me shifra. Unë ju garantoj se. Po lëre garancia me shifra, ai ka shifrat për ta krijuar. Mor lënë ti shifrat. Unë garantoj se ajo qeveri nuk do të jetë. Ajo është hipotetike, pastaj hipotetike. Janë në garë shqiptarët vetëm për ti, nes folëm nuk për moment. Po kjo që ndodh në Maqedoni nuk është problemi gryeskit. Kjo është koncepti gryeski po mbron konceptin Maqedonas të shtetit atje. Shteti Maqedonia e Maqedonasve. Dhe shqiptarët janë naut. Knockdown, shqiptarët janë, nuk janë faktor. Shqiptarët atje nuk i ke faktor. Pse, cili është koncepti se si Gruevski arrin që në një Maqedoni, që me një konfiguracion të atil etnik, të siguroj shtetin e Maqedonasve. E dini ju se vetëm në njësinë zgjedhore në ku janë shqiptarët. Po jo, po këto mandate, po humbin, po humbin mandate. Po nuk e di se mund të vi dikush në thotë tjetër, nuk ta verifikoj. Po jo, po është e verifikueshme. Njësi, po. Tani ikja Ahmetit, pyetja ime, e fuqizon Gruevskin për momentin? E fuqizon për momentin, po ai nuk mund të formojë qeveri pa shqiptarët. Po u largu Ali Ahmeti, bashkohet me ndutaçi me Gruevskin? Po, po e bëri atë veprim. Po e bën as e bën lëre po bëri. Është i bashkuar, absolutisht. Vetëm duhet të shtoj për 1 minutë. Po, dhe 1 minutë, dhe isë. Po. Ne duhet të analizojmë ku është faktori politik shqiptar Maqedoni dhe çka po ndodh me dy partitë politike shqiptare. Unë nuk e kam këtë temë sot. Kisha rasti Kumanovës dhe reagimet. Për faktorin politik shqiptar mund të bëj një temë tjetër. Jo, jo, mund deshta dalë të ajo se dy partitë politike shqiptare u tregun shumë të vakta lidhur me ngjarjet e cilat duhet bëne. Mendoj se në Maqedoni ne kemi nevojë për një elitë tre politike dhe që nga vera shqiptarët Maqedoni janë kërkim të leadershipit të ri. Mirë, kjo është po. Ja vetëm ta mbaroj edhe video. Po, ju dy lutem vetëm se po. Thjesht dua për ta mbështetur analizën që bëri zoti Zhej, këtë për të shtuar edhe një deklaratë të famshme të Ali Ahmetit para disa muajsh ku i kërcënoi qytetarët e Republikës së Maqedonisë shqiptarët duke thënë që Ukraina nuk është larg. Në që se ju kujtohet si deklarat që e ka bërë. Më thënë, këtu duhet të mbështesë analizën që bërë, që pa dishim që qarqet ruse, serbe dhe greke ka një influencë të madhe për të destabilizuar rajonin. Dhe kjo, për fatë keqë, mbështetet fuqishëm, edhe nga Ali Ahmeti, i cili ka dalë nga rruga pro-europiane të cilën e duan shqiptarët dhe është futur në rrugën e... Po, kishe diçka? Po, diçka konkrete. Largimi Ali Ahmeti dhe favorizon... Unë besoj se absolutisht ne nuk duhet meremi favorizot apo ja Gruevski. Qëndrimi Ali Ahmetit dhe i mendu thaqet në pozicion vazaliteti sot e 14 vjetë ose sot e 23 vjetë me rast... Po pse i votoni kur janë vasal? Ua them, ua them tani pse votohen. Ja, këtë votosh? Do gjom, blendi veç pak. Në Maqedoni... Pasaj e shekeqja po të brënda, që ose ti e ngrej po të rrëke. E banë mënd vitorit qurin të zi, votoje do të njeri tjetër. Tani mund të... Këtë vendos regjimi, këtë mështet regjimi... Po e më dali vetë frive forës. Mund të asjaroj pse votohet, jo. Pa media pa... Mështet dakor që votat i marim, në që ose jo, 100%, 98% i marim votat. Pse? Për shkak se, kjo është një deklarat publike që e kam bërë dhe shkup në një organizim ndërkombëtar. Për shkak se mentaliteti komunikuesi Ali Ahmetit me masën, edhe i mendu thaqet, është në retorik në ultranacionaliste. Të gjithë janë për një Shqipëri të bashkuar. Ali Ahmeti i mendu thaqet. Pra i marin votat? I marin në këtë cilësi. Maqedonasit Gruevskit, sinonim të identifikimit nacional, e shojnë Gruevskin. Realisht, populata është elektrizuar dhe ngarkuar me nacionalizën Maqedoni. Duam apo s'duam ne? Pra ndaj ka dishtim, më të gjoni pa. Qovë se do të hajë nacionalizën të hajë? U athem vetëm një shembu konkret nga... Po do statuja Maqedonësit dhe të bajë statujat? U athem me Krëshovën, qar luft e luet Maqedoni? Si? Nuk është... Së është ashtu? Blendi ta mbaroj. Si është e mundun gazetarët Maqedonës të votoj një shqiptar për kryetar? I kanë vë barjere, i kanë përçar njerëzit në linja etnike. Qa kanë votuar dhe barët Maqedonës, lutem? Kanë votu një shqiptar. Për qëfar? Për kryetar shoqate. Po është dekorativ. Kjo është shumë e... Ma e dhëtore dhe shumë. Po të mbarët, po të lutem se jam... Një komplimentaritet nuk kryetar. Në di që ti e kryetar i shoqate, kjo nuk të thote që... Ku ishtë lufta për Kërshovë. Ne tani ti shdukim të gjithë paragjikime dhe haptas kryeministri, Gruevski në nivel jo të kryetarit partijës, për në nivel të kryetarit. Që, Kërçova është vend Maqedon. Dhe ata që flasin Shqipë dhe du të afitojnë Shqipë, le të shkojnë në Shqipëri. Më të gjoni, ka pas një kritik të ashpër nga ndërkomtarët, konkretisht nga zoti Erhard Busek, më të gjoni. Dhe i thonë që kjo do të kthehet si bumerang. Kjo do të kthehet si bumerang
do të shohësh të humbish Kosovën. Më dëgjoj. Por nuk më intereson shumë detaje nga Maqedonia, më kap të thelbi. Për ta kthyer tek kryeministri, mentaliteti i psikopatit kryeministit. Është ky që ai mbas zgjedhjes së Fatmir Deharit, kryetari i komunës Kërçovës, ka thënë kështu bukfalisht. Ti ka është ka pas dialog bukfal, është ka thënë kështu. Un gjithçka kam bër me retorik nacionalizmi për një qëllim. Do ta shohësh në zgjedhje të tjera Kërçova do jetë maqedonese. Jam munduar të nxjerr maksimumin e votave që kanë shqiptarët për të votuar në Kërçovë dhe zgjedhje të tjera të garantoj që Kërçova do jetë maqedonese. Votimi është ai. Jo, jo, kjo mendim. Po. Nuk futem në ekuacion. Një faktor që është rëndësishëm për territorin. Një faktor që është rëndësishëm që është perëndimi. Do të thënë Gruevski ka notuar në këtë si thosh konjunkturë globale edhe për shkak se ka qenë njeriu më i fortë i Maqedonisë. Dhe perëndimi e ka mbështetur atë megjithëse kushte të tjera, një lider tjetër ballkanik nuk do ta mbështeste. Për shembull, u bën zgjedhje, opozita nuk hyri për një kohë gjatë dhe prapë vinte një udhëheqës i lartë amerikan dhe thoshte vlerësoj Maqedoninë për rezultatet e larta në ekonomi e tjera tjera. Pra, ka qenë një figurë e cila ka përfaqësuar figurë që e ka humbur këtë mbështetje për momentin. Një sekond. Kjo është ajo çfarë thua ti? Por, Gruevski, jo, po thyes. Gruevski është një figurë që përtej retorikës që themi ne demokratike, ku diun edhe gjithë këto problematikës që themi, është përfaqësues i shoqërisë maqedonase dhe udhëheqësi më i suksesshëm i saj në për një kohë gjatë. Është njeriu që ka thithur me gjithë konjunkturë të pafavorshme edhe gjeopolitike më shumë investime dhe se Shqipëria dhe se Kosova. Me bujqësi të zhvilluar, me dinjitet, me dinjitet. Cilat janë këto investime? Më fal, ta mbaroj tani. Ka një shqiptar atje, ka një shqiptar atje që udhëheqja të dikasterin investimet tuaja dhe ka për frym banori me politikat e veta, me zonat e lira, e ka suksese më të mëdha se Shqipëria, se Kosova, se Bëndetë. Po edhe sot së parë, sot zonë e lirë ekonomike në të tokë funksionon. E di, po e kam falë shqiptarë, së dyti. Êshtë dikushi që e ta krasoj me Shqipërinë, ka patur në rrethanat ngjashme, me pranit të kampanive greke, në celularën dhe tjetë, ka çmimet më turta, e ka të regu Greqisë se hyrja në NATO, është e parëndësishme për të në raport me ruajtjen e dinjitetit dhe mos tërheqen për çështën e emrit. Pra është një udhëheqës i cili funksionon, ka një shtet funksional sa i takon gjykatave. Edhe kjo që ndodhi në Kumanov tregon që gjithsesi ai ka një polici deri diku të fortë, domethënë që si ishte imagjinueshme. Pra kjo është arsyeja se pse kryeministri duhet të ketë polici të fortë. Më fal, dhe shtrojmë dhunë mbi qytetarët. Jo, policinë duhet ta ketë fortë. Është tash fundit. Mos ushtroj. Problemi kryesor për ta përmbledhur, le ta mbaroj një minutë. Operacioni është kriminal. Në formë se janë komike kjo. Si komike. Gjithë problemi është polici të fortë. Maqedonia është një vend kyç për stabilitetin jo thjesht të rajonit, po edhe në rrafsh më të gjerë. Aty në Kumanov përplasen dy korridoret më të rëndësishme botërore, 8-a dhe 10-a. Atë pikërisht aty kalojnë. Është i rëndësishëm se ka serb, që nuk u përmend këtu, ka serb, ka shqiptar. Pra në këtë kuptim, nuk është një lojë shumë e lehtë. Gruevski ka ditur të imponohet gjithë faktorëve, edhe atyre vendore, edhe faktorëve ndërkombëtare. Dhe rikthehem tek ajo që thash tek faktori shqiptar. Faktori shqiptar është tërësisht i dobët përballë një faktor i Maqedonas që në kontrollin e burimeve, çdo thot kontrollin e burimeve, ndërmarrje prodhuese, të bizneseve tregtare, i kontrollojnë Maqedonasit dhe Gruevski është përfaqësuesi këtyre udhëheqësit politik shqiptar, qoftë me Ndu Thaçi kur ka qenë qeveri. Qoftë nuk kanë hyrë me opozitën maqedonase. Nuk kanë hyrë ska, dhe ajo opozitë është e dobët. Edhe ajo opozitë është e dobët. Nuk është e dobët. Ne, unë nuk e di nëse vërtet. Nazarko, nëse Triqe Jali Ameti e favorizon Gruevskin apo jo. Nëse mbështet opozitën maqedonase. Nazarko, deri më sot jo. Deri më sot. Ja ky është absolutisht jo. Ja ky është deri më sot jo. Opozita maqedonase nuk është e mbështetur perëndimin. Nuk e mbështet opozita skandaleve. Si mendoni ku shinzohet ato përgjime prej shërbimeve maqedonase? Nuk e di këtë. Nuk e di, thoni juve. Mos ishte inkurajimi i perëndimorëve ato incizime nuk del për t'ia ulur pak fuqin, por domethënë që i kanë nxjerrë ata. Qetso pak. Mbas skandalit përgjime, po. Mbas demonstrimit që përgjusi, Mikhailovi, Mikhailov që dhe? Sasha Mialov. Mialov. Ka është nën komandën e, nën drejtimin e drejt për drejt të kryeministri. Ka kundër të kundër të kundër. Ata e familje dhe në pushtet, që të po, e kundër. Mikhailovi, ka bërë, janë një të pandanje,
janë një gjë e pandar. Njëri bën servisin politik, tjetri bën atë pjesën e pisët. Njëri good guy, tjetri bad guy. Okay. Djali mirë, djali keq. Fakti është që përdorimi i shërbimeve inteligjente në mënyrë të demonstruar për përgjimet politike, me të natyres politike të atyre, kanë rëdzuar çdo lloj nuance këtë abiliteti të Gruevskit në opinionin ndërkombëtar. Shpeshherë analistët që dërgojnë Maqedoni janë ca Teze dhe ca Xhaxho që rrumullakosin vitet e pensionit në Shkup, sepse nuk e quajnë një lloj akoma periferi të perandorisë europiane. Dhe jo vetëm kaq, po i ka dhënë shkas opozitës maqedonase që të forcohet shumë. Pra, në qoftë se do ketë një ndryshim demokratik në disfavor të Gruevskit, është dramë që shqiptarët vriten, një sekondë, që shqiptarët vriten dhe Gruevskit të arëzojnë Maqedonas. Jo, zjedhe të fundit të reguan që jo. Nëse, ja do të rëgjë një argument, zjedhe të fundit për presidentin Maqedonisë, zjedhe të fundit nuk është leju e shqiptarët votojnë, ne do të kishim president Maqedonisë Fendorovski. Dhe lideri opozitë. Si që fse do leju e shqiptarët votojnë. Po, Bashkimi Demokratik për Integrim e bojkotoi procesin zgjedhor duke kërkuar politike të tia. Po strategji, po shqiptarët dilshin nuk e votojshin presidentin aktual të Maqedonisë. Po nuk duhet kishin arsye të ta votojnë. Ta mbarojnë atë frazën. Po, mbarojnë. Shiko, kjo është si e mendon ti politikën, ne po themi si janë shifrat. Se BDI-ja derisa është në koalicion me të. Unë mendoj se Gruevskin do ta dërgojnë në opozitë shqiptarët dhe ne do të takohemi prapë në këtë studio bashkë. Unë mendoj, kjo është mendosh, do të citojmë analizën e me kjo. Po, sipas leximit të situatës Maqedoni, drama e dramës për mendimin tim është që Gruevski nuk do ta çojë në opozitë shqiptarët dhe shtetmërshme këtë gjë. Megjithëse i vret në Kumanov, do ta çojnë Maqedonas, socialdemokratët. Dhe kjo tregon që jo vetëm që nuk keni demokraci dhe strukturë politike, ne shqiptarët nuk kemi aty, dhe nuk kemi të zot këtë që goditen më të madhe brenda shqiptarëve ta çosh ti në opozitë. Nuk e çon dot ti. Këtë gjë e kërkon, këtë gjë e kërkon. Dramatike është ta çosh pra Maqedonas. Jo, këtë gjë e kërkon edhe. Dhe kjo do thotë sepse nuk kemi akoma faktor. Nuk kemi ne shqiptarë, nuk kemi faktor. Atëre kalojmë spotet e dyta publicitare me njëherë mas tyre një material filmik. Unë falenderoj 8 ftuarit ju që na keni ndjekur. Natën e mirë dhe miropafshim. Emisioni Opinion, televizioni Klan Tiranë. Zonja Ministre e Republikës së Maqedonisë. Nuk jam shtetas i Republikës suaj, por si njëri që ndan të njëjtën kombësi dhe gjak me popullatën e terrorizuar të Kumanovës, si një gazetar që i ka ndjekur zhvillimet në Maqedoni që në 1992-shin, dhe si njëri që befasohet nga heshtja e liderëve politik të Maqedonisë, qofshin këta edhe shqiptar, doja t'u drejtohesha drejt për drejt me disa pyetje. Pyetje që në këtë moment më duken të jetë të rëndësishme për të kuptuar mënyrën e funksionimit të Ministrisë suaj dhe Republikës së Maqedonisë. Si e shpjegoni që një operacion kundër disa terroristëve që kërcënon rendin kushtetues në Maqedoni, zhvillohet në mes të një lagjeje të populluar, pas një paralajmërim dhe pa evakuuar më parë popullsinë civile? Nuk qenë terroristët ata që nisën aksionin, gjë që do ju detyronte të përgjigjeshit, por ju, dhe e nisët në një lagje me 40.000 banorë. Ju jeni juriste. Në cilin vend të globit goditet me të gjitha llojet e armëve kundër një lagjeje të tërë, në godinat dhe dritaret e së cilës jetojnë njerëz të pafajshëm, pleqje, fëmijë, që janë ende sot të jetë terrorizuar. Asnjë regjim barbar nuk do ta bënte këtë pa evakuuar më parë civilët. Si mund të ndërhyjet në një zonë të banuar pa mësuar më parë se sa persona ka grupi terrorist dhe sa armë ka në dispozicion? Dje deklaruat se nuk e pristin që ata kishin aq shumë armë. Po nëse ata do të kishin me vete dhe të aktivizonin lëndë plasëse, a e mendoni që bilanci do të ishte tragjik dhe jetë të pafajshme do të plotëheshin për të dhënë më shumë madhështi operacionit tuaj, duke filluar një sulm me popullatën aty? A menduat ju zonë që terroristët mund të merrnin pengje dhe gjendja të bëhej më dramatike? A e mendoni që kjo mund të kthehej në një histori të frikshme nga ato që Ballkani, me gjithë krimet e tij, nuk ka para aq shumë? Së dyti, si hyn këta terroristë në Maqedoni? Kur e morët këtë informacion? Përse nuk u ndaluan që në fillim, por u lanë të deportojnë në mes të një lagjeje të popullsuar? Si i futën armët e rënda aty dhe përse policia juaj kaq e gatshme të qillonte në mes të qytetit, nuk ishte në gatishmëri gjatë gjithë kohës që ata u transferuan aty?
A mendoni që 22 viktima, banor, civil apo polic, kanë humbur jetën për një operacionin që më shumë duket se synon buen mediatike dhe trembjen e popullatës sesa eliminimin e një grupi terroristësh. Personalisht jam kundër çdo grupi që synon destabilizimin me armë. Jam kundër atyre që bëjnë dhunë, por kam vetëm një pyetje për ju. A do të ndodhte kjo nëse ai grup do të gjendej në një lagje të banuar me Maqedonas? Thënë ndryshe, a vlen zonj për ju jeta e një qytetari të etnisë shqiptare sa ajo e një qytetari të kombësisë maqedonase? A kanë të njëjtët vlerë jetët e njerëzve në Republikën Multietnike të Maqedonisë? Përgjigjen po ju e jap vet. Druaj se jo. Gjatë gjithë ditës dija munduar të kuptoja atë që po ndodhte. Nuk mund të jepja shpjegim sjelljes suaj, veç se duke thirrur në ndihmë disa përgjime telefonike në të cilat ju shprehni të lirshëm konsiderata tuaja për shqiptarët. Janë konsiderata nga ato që ndahen në biseda mes miqsh, të lirshme në konfidencë dhe shumë të ndryshme dhe më të sinqerta sesa ato që deklarohen në konferenca mbi bashkëtesën etnike. Ju dëgjova që i quanit shqiptarët indian, duke u referuar popullsisë indigjene native të Amerikës së Veriut, dhe fisi egër. Kam mbetur shumë i befasuar, i zhgënjur, por edhe tejet shpërfillës. E dini pse? Sepse gjithë konstatimi juaj ishte paragjykim, paragjykim i pastër që të çon fare thjesht në racizëm. Duat ju them zonjë se nëse nuk e keni mësuar ndonjëherë në shkollë, paraqykimi është fula identitare e ignorantit. Më vjen keq për ignorancën e shprehur në këtë rast, por po i bëjmë dije disa gjëra që në çdo vend të botës do kishin ngritur pesh opinionin intelektual. Të identifikosh shqiptarët me indigjenët të Amerikës do thotë të revokosh sjelljen ndaj tyre. E dini cila ishte sjellja ndaj tyre? Zbatimi i territoreve, përzënia me dhunë nga trojet e tyre, shfarosja dhe izolimi. Marginalizimi plot në shoqëri për t'i përjashtuar nga çdo gjë. A besoni zonja ministre se kjo do të ishte sjellja më e mirë ndaj shqiptarëve dhe a është ky krahasimi i duhur nga një ministre e një republike që pretendon të ngrihet mbi marrëdhëniet e mira ndëretnike dhe barazinë të gjithë shtetasve të saj? Nëse keni pasur parasysh këtë, jeni shumë e gabuar. Shqiptarët janë element shtetformues në Maqedoni, dhe ai shtet nuk do të mund të quhet kurrë i tillë, nëse ju do mendoni dhe jo të tentoni t'i përjashtoni nga të drejtat e tyre. Kam qenë në Maqedoni në marsin e vitit 2001 dhe e kam parë se këtë vendim nuk e keni marrë me dëshirë, por me imponim. Nëse nuk do dini të ngrini një shtet multietnik, ky është dështimi juaj. Së dyti, ju siguroj se sjellja ndaj indigjenëve të Amerikës mbetet ende turp historik i atij vendi. Sot vetë amerikanët kanë dënuar një zëri politikat e 200 viteve më parë dhe çdo fjalë që do të revokonte me entuziazëm ato, do konsideroj marrëzi dhe do të ndëshkojë rënd. Së fundi në bisedat tuaja flitet në mënyrën më shpërfillse të mundshme për ligjin dhe abuzimin me të. Unë që kam njohur regjime totalitare e di shumë mirë se për autoritarizmin ligji është veç një shprehi dhe asgjë më shumë. Në demokraci ligji është ai që rregullon gjithçka. Shkelja e tij dhe vetëm shkelja e tij mund të kufizojë lirinë tënde. Dhe shkelja e ligjit nuk tolerohet asnjëherë, sado vonë që të jetë. Ju e dini se nazistët që kanë shkelur ligjin 70 vjet më parë vijojnë të dënohen ende sot, sepse ndëshkimi për shkelësit e ligjit nuk mungon asnjëherë. Si përfaqësuesi këtij fisi të egër, indigjenësh, dhe si njohës shumë i mirë i historisë së Ballkanit, ju siguroj se të gjithë abuzuesit e ligjit në këtë gatishull kanë përfunduar në burg, se të gjithë ata që kanë përçmuar etni të tjera e kanë çuar popullin e tyre në luftë dhe në katastrofë, dhe se të gjithë ata që kanë besuar shumë në fuqinë dhe pushtetin e tyre të pakufizuar kanë qenë viktimat e para të shembjes së tij. Ka ende një mundësi që ju të rrëfeni se jeni realisht për një republikë të vërtet multietnike të Maqedonisë. Ju kërkoni falje shqiptarëve për atë që keni thënë, të bëni transparencë për atë që ka ndodhur në Kumanov dhe të lini drejtësinë të hetojë realisht. Nëse kjo nuk do ta bëj sot, do ta bëj nesër, dhe për ju do të jetë shumë vonë, pa asnjë lloj respekti për ju, si për çdo shkelës të ligjit.